është 6 muaj natë dhe 6 muaj ditë. Normalisht kur shkon tek rreti polar, fillon të bëhet shumë i dukshëm ky 6 muaj ditë, 6 muaj nata, deri kur shkon në polin e veriut, rasti ekstrem pasaj që ke 6 muaj fiks ditë, fiks 6 muaj natë. Sepse toka është rrotulluar me 23.3 gradë, jo nga plani i orbitës. Është rrotulluar me ikën. Dhe nëse ti rrotullohesh, do kesh patjetër 16 ditë, 16 natë. Dhe normalisht poli i veriut është pika ekstreme ku megjithëse toka rrotullohet në këtë kënd tek rrethi, rrotullon rrotullimi këtu, dielli është në mes, rrotullohet nga këtu deri këtu. Edhe ka kokë gjithmonë nga një anë. Dhe kjo kokë nga një anë të bën që dielli mos ta shohë polin e veriut. Mos ta shohë për 6 muaj. Pastaj në 6 muajt e tjerë kalon nga ana tjetër dhe e shef 6 muaj polin e veriut. Pastaj andire nuk e shef. Do të thonë 6 muaj nga e majta, 6 muaj nga e djatha, në detyrim me këndin e animit të tokës, ne e shohim ose nuk e shohim polin e veriut. Dhe kemi ditë ose na, 6 muaj. Përshëndetje, Redian. Ascensor për në hënë nuk funksionon, se toka rrotullohet. Po të ishte hëna gjithmonë në njëjtin pozicion, po. Bëje ascensor, bëje rrugë, bëje trafik, domethënë. Kurse me që hëna rrotullohet, nuk rri në një pozicion, atëherë s'mund të bësh dot ascensor. Se ndryshon, po hapësirën e kemi fikse. Domethënë, hapësirën mbi kokat tona ne e kemi fikse. Dhe ka hapësira, ne mund të bëjmë ascensor. Domethënë, të paktën deri në 100 km, kur s'ka atmosferë, mund të shkosh. Megjithëse do janë një kozmike që të lëvizin. Por, më sipër kemi stacionet gjeostacionare. Satelitet gjeostacionar, kur sateliti qëndron fiks në një vend, në lidhje me sipërfaqen e tokës. Aty mund të bësh kollaj një ashtu, por do të diçik më gjatë se 100 km. Për pasqyra në hapësirë që funksionoj panele diellore në ditë 10 natë. Kjo po mund të arrihet. Reflektorë të mëdhej që hapen në hapësirë dhe shpërbejnë si pasqyra që të bëjnë dritë në vendet ku është natë në tokë. Ato po. Ato janë dhërë me kohë nështë dhe janë bërë eksperimente dhe ato po, ato mund të bëhen. Po në marisht, disa njërës duan, disa njërës duan. Unë përshemë nuk du, se mund përshet që di natës, nuk do shot do t'yje pasaj. Ose du natë, du erësirë. Unë kur flej natën, unë du të flej e të mjë përdet mirë e të flej gjumë. Se natën sytë duhet shohin, duhet mos shohin më asnjë lloj drite, asnjë lloj as vegjime, asnjë ndryshime të vogla. Duhet gjithmonë të jetë errësirë totale që të shplodhet syu natën. Se ndryshe syu nuk shplodhet. Dhe nesër çohemi nga gjumi me sy të lodhur. Nata është natë për gjumë. Unë nuk jam dakord me këtë ditën në mes natës. Teknologjia është, mundësia është, por unë me këtë gjë s'jam dakord. Nështë ato drita mund të fokusohen në një zonë caktuar që e duan ditë. Qendrat e qyteteve për shembull duhet të kenë ditë. Më mirë një reflektor në qiell sa qindra e mira drita të qytetit që harxhojnë energji. Kjo është shumë funksionale. Të gjitha qendrat e qyteteve duhet të kenë një reflektor mbi kokë që të reflektojë dritën e diellit. Dhe kursejmë një energji kolosale atë. Fantastike, ajo është shumë e mirë. Por zona zona. Një gjë që është e mirë për një nuk është e mirë për një tjetër. Po, ashtu duhet të flej normalisht. Energji totale është e mirë shumë edhe për ciklin, ritmin cirkadian që kemi neve, duhet patjetër. Gjumi është gjumë me qëllim që ne ditën të jemi zgjuar, të jemi tamam zgjuar. Ndryshe pas vetë gjumë, do jesh ditën si gjumë. Duhet ky kontrasti maksimal që të kemi rendiment maksimal. Ah, Venusin, a? Ah, unë duhet të shohim çik herë tash Venusin fakt. E ashtu do të shohim pak herë, do ta lej një ditë e do bëj një postim për Venusin. E kam shumë herët, do të shohim herët e ta shohë nështë. Gazat në atmosferën ndajnë si para masës, por atmosfera është shumë e lëvizshme. Dhe më thënë, elementet kimike edhe në detë nuk ndajnë kollaj. Dhe më thënë, nuk ndajnë kollaj se përzien nga rrymat e detit. Jo më në ajer që përzierja është shumë e madhe dhe gazet nuk kanë mundësi të ndajnë. Po të rishim e mira, e miliona vite, e miliarda vite në një vend pa lëvizje, edhe gazet do ishin ndarë me shtresa. Perfekte. Shumë pyetje e bukur kjo. S'kishë rënë mend. Si funksionon zoomi i teleskopit? Zoomi i teleskopit është një zoom optik lidhe me distancat e lendeve me njëra tjetrën. Kto zoomet, lendet në mëngu largohen me njëra tjetrën, nuk kanë limit në zmadhim.
Por ideja është kërë resolucioni, qartësia që marrin ato, ke vetia e valve të dritës, që ka i limit aty, limiti i difrakcionit, a i është problem. E zmadhojm, po zmadhojm vetëm këtë turbut një njollë, smer informacion, s'ka asëlloj detaje e njolla. Më të bëjmë kaq të madhe njollën, yllin e bëjmë kaq të madhe, më më shumë, por nuk shef asgjë, është e thjesht një pikë, një njollë. Do arrijet bateria e pashtershme, normalisht ajo bateri, një farë energjie, në momentin që ne do kemi mundësi të përdorim energjitë e botës kuantike, ne mund të marrim normalisht energjinë e pashtershme në një farë, jo e pashtershme, po që mund marrim gjithmonë energji, vazhdimisht, nga natyra. Po jo të pashtershme, se do harxhohet një pjesë, energjia kuantike vazhdon me atë efektet e veta që, më thënë, ka atë parimin e papërshtatshëm Paulit, që të jemi gjithmonë energji e gjithmonë më shumë, si energji elektronë që smaron kur, ose si energjia magnetve, magnetve është gjithmonë magnetik, ka forcën e vetë, që të ne arrim, kemi një energji si puna kësajt, të ishe shumë. Du me vlejt të skopë, po kam frikë se zdi me përdo, ose në vlejt të... Jo, mirë, para se të blesh, gjithi sa opozione, ose më thuj më në mesaj, edhe të flasim për punë teleskopi që të blesh, mund për probleme që më të kesh ti me përdorimin teleskopi, mos guxo shumë. Bli një teleskop rreth 300-400.000 lekësh, të mirë, që hynë që i ketë mirët, dhe edhe me një mendime, do arrish ta përdorash. Se normalisht teleskopët sot përbojnë gjithë mone më thjesht. Biles, ka desa teleskop elektronik, që ti nuk e prekë fare. Nuk, aji sa në dizet, aji orientohet, gjenë orën, qa orë është, me GPS, din pozicionin ku i e, dhe e një fëqinin vetë, ti vetëm sa i thunë, du të shoftet, du shoftet, ti nuk e prekë fare teleskopin, ka dhe shumë teleskopës. Por, mi teleskop normal, dhe më thonë, gjithë teleskopët janë shumë thjeshtë. Edhe mi teleskop normal, ti mund të përdojrë shumë letë, nuk është problem. Po, pa titër, hëna e Marsi e planetet nuk diskutohen, shive në gjithë. Problemin është të shohë është to bitet e ertë, ato to migullnajat, galaktikat, nga i komet, largët, o bitet ka plot, gubullime e ujore, etira, to është problemi, të shohë është to. Se planetet nuk diskutohet, Afroditën t'i eshe si një hëndë vogël. Bile, ishim i erë në një aktivitet astronomie, dhe kishën drejtu teleskopin ke Afrodita, edhe po shifshin njerëzit Afroditën gjithë me radhë, edhe erë një person, pa Afroditën ishte të vëmë si hëna, si drapër, kështu, në këtë formë kështu, e tha, ku është hëna, tha, po që sytë në teleskopin, tha, ku është hëna, tha, një dukë si ku po shifte hënën, një pamje, një soj. Një është e shumë e bugri lezeshme. Ku është hëna, tha, si ka hënë se unë së pa shënë, tha, nga doli hëna. Ajo është, ajo pika e barda ati që shkoqenë, tha. Ajo është ajo, Afrodita në këtë rrasë. Ke parë djelin tjetër, një nuk ka djel tjetër. Kam pakët djelin që kemi neve, normalisht, edhe para një jave, ishte një njollë e madhe gjigande. Dhe kjo njollë e madhe gjigande, mu të ashtin edhe më të syzet e eklipsit. Dini ditër me djel, meni syzet e eklipsit, që shini eklipsit, dhe shini djelin me syzet e eklipsit, dhe të duke dhe me syzet lira e njolla, ishte gjigande. Nështë adhe 20 herë me madhe se toka, shumë e madhe. Këto Kanadas janë jashtë mase racista po të kapësh në këtë fushën, në racista në drejtimin e vlerave të njeriut. Ti mund t'esh, në më thënë në shtetin tënë, mund t'esh jenë 25 vjetë, jo profesor, po, edhe praktikanë, në më thënë t'esh mjeshtër, ose t'esh me përvojën maksimale që mund t'esh njeri, shko në Kanada, të të nuk të njohin fare. Por unë kam qenë, kam bërë, kam arritë, kam kaq vite, e kam t'esh, ato s'ta njohin fare. Bëj provën, thot, që do prove, nuk e t'isha prove duhet më, po, nese do duhet të testojnë prop, dhe jere. Do bërë shkollën këtu, thot, pavarësisht nga mosha, atëre të futesh ti si fillimi, pasi do vazhdosh prapa vashavash, do bërë tonë nuk të vlerësojnë fare. Do më thënë, këto shumëzoj me zero, shdo dhe në shtetit tjetër. Në është ta i intereson, se nuk është logike, po i intereson në është ta shtetit kanadesë, strukturës, stilit të tyre, që të bëjnë këtë lojë, është tip lojë e kjo, përmenime tjetër, nuk është e drejtë. Se përshemë dhe thënë një personi që ka ndërtuar ura gjithë jetër, ka bërë ura nga më të shudishme në përbot, një arkitekt, një ingjinier që ka përvoj gjithë jetën e vetë, dhe po të shkojnë Kanada aji, aji dhe laj pjata, të mërështë, nuk e pranoj njëri. Aji ka ndërtu gjithë me në botës, edhe këtu nuk e njofim. Kjo ekstrem është,
Ca și rasistă ea. Nu că... Ești extrem. Rasism, eu rasism rațaș, po rasism profesioni. Po profesioni, janë shumë të qitë. Në shkollën, as duha ka din nga jo, jo, jo. Shqy që ma njofë në kë shkollën ti me njofë, në më mund t'ja pësim, por të shqy lejnë, frëngjishtë, du t'di frëngjisht pa tjetër. Ta keme letër, që nësi ka sa di. Duhet letra, letra e këtyre. Në më thonë, burokracira. Në më ishtë to e lejnë dhe këtë vend mbrapa, to dhe gjërashtë. Dhe Kanadaja është si fshat, kur e kraso me Evropën. Si kur shko në fshat. Më e fëtot. Se më lujë vizi pak jo, i sekund. Se koha më e ftohtë e vitit përputhet me kohën më të errët të vitit. Ah, se normalisht ftohti është gjithmonë mungesa e dielit. Domethënë sa më errët jetë, aq më ftohtë do jetë, domethënë. Dielat. Një sekondë. Ah, ok. Ok, ta shumë vishim. Ok. Lezuj komentet, nështë të më ka shpëtu një komentet, se zjasë dhe unë shumë e përgjigje prit, një sekund. Në të rëgjë, dishka interesant prit, që meresh në këtë përshat. Ah, interesante. Nuk du t'i futën në këtyre gjërave të shisë, interesante nuk din nga të anisë në valisht, nuk din nga të anisë dhe vënohen shumë. Interesante do i them gjithë mod me postime. Gjëra më interesante në momente, unë do i bëj postim. Do më thjesht më ndiqë dhe unë do i bëj postime. Toka, jo vetëm që është sulmu nga asteroidët, por është ndërtuar nga asteroidët. Ai shumë është sulmu, sa është vetë asteroid. Po mos kishte sulm me asteroidësh, nuk do kishte fare tokë. Ky është rasti ekstrem, normalisht. Ora ndëron thjesht për shfrytëzimin më të mirë të ditës nga populli. E ndryshon shteti. Si nga ana financiare, ekonomike, si nga dita në përgjithësi. Të mos qohesh me natë, qohesh me ditë dhe shfrytëzosh ditën dhe natën shumë mirë. Sulmohet pra, por normalisht është sulmuar shumë të kaluarën kur sistemi dielor ka qenë plur e gurë e gaz fillim. Tashi çfarë kishte për të rënë ka rënë, tashi u pastruu hapësira. Toka i fshiu gjithë e planetet i kanë fshirë gjithë gurët e asteroidët. Tashi kanë ngelë shumë pak. Por sulmohet, sulmohet. Në tokë binë me disa tonë, në gurë në ditë, plurë, gurë, thërrime në ditë, në tokë. Por të mëdhenjë janë rraluar shumë, të mëdhenjë, në vështjetë të jenë. Gjë interesante. Interesante është gjë tjetër që unë do të bëjtë dhe postim, që ka shumë interesante, për po mbim me një, për konstantet e ligjeve të fizikës. Kjo është një gjë fantastike që deri sot nuk është thonë, është shu, ato i detet e mia, që po të interesante, do them ato që kam unë me. Dhe interesante për mua është kjo që konstantet e fizikës, do them gjysmën e postimit, do bëj postim. Konstantet po ti keni vënë, konstantet e fizikës janë gjithmonë numra iracional të pafundëm, jo periodik. Nuk ka numër konstante fizike që të jetë 7 ose 3.44. Janë gjithmonë numra si puna e pis. Pia, ajo eja, Euler, numerele, janë gjithë më numra i racional pa fundëm. Edhe këtë do bëjë një postime shumë gjë e bukur. Edhe kush është thelbi mrapa është një mrekulli tjetër do këtë. A e që ka shpikë orën, nuk e ka ditë sa ka qenë ora, se orën, ne e themi sot, a i që shpiku orën, realisht, duhet themi a i që shpiku o pajisjen që përsërit pozicionin që kishte me një fat kohor caktuar. Ne e themi sot orë asaj. Pa i thonë vetëm një pajisje që përsërit pozicionin e saj në periuda kohore të caktuara. Ne, a i vetë e ne tjere, e morëm përdorimin kryesisht të gjës më interesante që kemi ne më të rësishme, orës, kohës, të masin kohën. Ate ne e përdorëm për të matë kohën. Dhe pyta bëhet sot nga ditë e orën, a i nuk e dinte, a i thjesht bëri pajisje me cilën mund të maste orën, pa e tisash orën. Pasta e venosëm,
në orën 12 natës, me nosëm nat, ora 0, edhe nisim, dhe jeni kërë përsërit dhe prap dita, edhe të jemi prap 0, 24 orë, nda e bojnë, zbulimi më i madhë normalisht, ta ka përsh gjersisht fare, edhe të jemi rota, shporta, është zbulim dhe aji, ose aji person që tha, matematikani parë në botë, në historinë e njerëzimit ka qenë ajo që ka thënë 1 e 1 bën 2. Jo, 1 mol dhe 1 mol bën 2 mol, po 1 e 1 bën 2, mendime abstrakt. Pastaj vi më vonë, shtyp shkronja e Gutenbergut, ka qenë një nga zbulimet më të mëdha. Einsteini që lujti kohën, vendit, dhe kjo është zbulim i madh. Newtoni që pak a shumë përmblodhi fizikën kohën e vet. Edhe kjo ka qenë shumë e madhe. Pastaj zhvillimet teknologjike, ku fusin Teslën, fusin këto Faradayën, Fermin, gjithë të tjerët që kanë bërë, janë ca pika kyçe që kanë qenë hapa shkallë në zhvillimin shkencor e teknologjik. Domthonë, to janë hapa të mëdhenj, shumë. Tash po presim atë shkallën tjetër, zbulimet e tjera që do ndalin, janë ca zbulime që po vlon kazani, ose kush do i zbuloj, domethënë. Unë po mënohem me timën, bëllon nga gjopë. Okej. A kalon koha më shpejt në krye, për në dhezën, krasin? Po, koha kalon më shpejt sipër se sa poshtë, se toka, graviteti e nga darëson kohën. Në më tërë, kjo është e kishojmë ne, nga darësim në kohës. Matës kohë, matës kohë, po. Kjo është matës kohë, po. E kjo është, kjo është shpjegimi më i saktë, është formuar, projektuar një objekt që përsërit vendin veten e vet. Përsëritet ai, bën një lup. Edhe ajo normalisht përdoret për shumë gjëra, por ne do përdorim kryesisht për kohën, kjo është kryesoria. Sa ajo këtë ka? Ka kohën që shkon nga ajo që bëja që ajo prap. Kohën, lup. Edhe ne përdorim për kohën. Ato janë probleme pastaj astronomie, astronomike, lidhe me diellin kryesisht, me ditën e tokës, ditë-natë, me hënën, me pozicionin e tokës, lidhe me qiellin, me yjet, dita diellore dhe yjore. Ka dy lloj ditësh, ditë yjore, ditë diellore. Po e kam shpjeguar ka një postim to, që normalisht dita yjore dhe diellore lëvizin pak me njëra tjetrën. Sepse toka rrullohet në orbitë. Edhe duhet kthehet edhe pak që shkoj bëjë përfimin e orës ditës djelore. Me orën yllëjore toka e ka më shkurtër. Bërë shumë zhurëmër. Orita. Si nërë një më dëvalë lëshimin dhe pse nuk lëshon rezatim termik? Do më thënë, ajo nuk, ajo lëshon rezatim termik. Do më thënë, ajo është një valë. Ka një valë, dhe kjo valë normalisht është rezatim lëvizës, që lëvizjes të jethemi termik nxehtësi. Dhe këtë, me këtë valë, ajo merë ato molekulet e ujtë, kryesisht, i merë dhe i lëviz me vete. Dhe po lëvizi molekula ujtë, ne e quim nxehtësi pasaj. Kjo është nxehtësi. Shkenca forcat e mbi natyrshme. Shkenca tenton në maksimum të shpjegojë forcat e mbi natyrshme, por deri më sot, shkenca ka funksionuar vetëm me natyrën. Ngecë komplet me mbi natyrën. Nuk ka asilo informacioni të më thëmë që shpjegoj mbi natyrën. Êshtë tjesht një fjallë, që neve mund të athemi si fjallë, s'na kundrështon njëri me thëmë mbi apo nën natyrën, por që realisht, ajo që kemi realisht që shojmë me që mund të marim e japim, është vetër natyra. Ne mund të themi për shembull, shumë gjëra çan ngjyrë ka për shembull inati. Ngjyra e inatit. S'ka ngjyrë inati, po ne mund ta themi. Ne mund themi shumë gjëra dhe paradokse në formë fjali në letërsi ne mund të shprehim lloje gjërash. A janë reale ose jo pse? A do bëhet ai Concord i kanë dëgjuar që mund të fluturojmë nga po nuk e di për një orë, po nuk e di sa është, po domethënë do jetë shumë shpejt. Po. New York me rampa, do bëhet edhe Concordi dyshi, do dalë ai Concordi domethënë prap. Nuk e di pse kanë vënë kaq shumë, domethënë kur është teknologjia është. I ftohti nuk ekziston, domethënë
Varet ajo është konceptim i joni, shmendojmë ne për ftohtin apo për ngrohtin. Normalisht i ftohti është mungesa e diçkaje, mungesa e nxehtësisë. I ftohti absolut është temperatura 0 grad Kelvin. -263.14°C. Dhe brigaj faleminderit. Dhe normalisht i ngrohti pastaj është relativ. Për një person është ngrohtë, për një person tjetër është ftohtë. Për shembull, ajo furra e sobës, pjata e sobës është e nxehtë për disa, për diellin furra e sobës është e ftohtë. Aku. Po krahasojmë me temperaturën e diellit. Do të thotë, nxehtësia pastaj varion. Por varet se si e quajmë ne. Është tip si e mendojmë ne atë, ftohtën dhe ngrohtën. Por realisht, kur ne themi ftohtë për diçka, atë sa ti mungon nxehtësia. Kjo është. Lënda e errët është një X, një e panjohur tek formula e gravitetit. Në lidhje me vëzhgimet reale, eksperimentet që ne shohim me botën, me galaktikat që rrullohen, me universin që shohim ne, nuk përkon sakt me formulën e gravitetit, as të Newtonit, as të Einsteinit. Edhe ka diçka që nuk shkon, ka do të ketë masë të shkencëtar, do të ketë një lëndë aty, do të ketë diçka. Dhe normalisht kjo i bën shkencëtar që të ketë një X të errët. E errët filozofikisht, jo se është e errët ajo, se kishte e errët dhe kishim parë. Ajo s'ka ngjyrë. Domethënë s'ka edhe masën e ka çuditshme se ka gravitet, po nuk ka lëndë, madh nuk e shohim ne. Ç'mund të ketë? Ajo nuk bashkëpron fare me fushën e tërmetike, vetëm me gravitetin. As me bërthamore nuk vjen bashkëpron. Dhe to ka pasur nas që kur formori hënën dhe her pas here në raste të ndryshme përplasish me asteroidësh ose asteroid me asteroid, rrotull tokës e tjera, ka pas her pas here periudha me unaz si tokë, edhe jo vetëm toka, gjithë planetë. Edhe mosha ka edhe tash një unaz shumë të dobët, mund të ketë një unaz gazi vetëm gazore, ka lloj. Përshëndetje Tiran. Po si dielli gjithmonë i katër radhitura planetet në drejtim ekuatorit dhe jo në tjetër drejtim. Sepse forca centrifugale të gjithë objektet rrotull një mase të madhe i bën që të shkojnë sheshohen anash. Por sikur merr një disk e rrotullon, disk të lagur, e rrotullon dhe gjithë pikat e ujit të diskut të shkojnë në një plan horizontal. Edhe kështu janë dhe planetet. Gjithë që kanë qenë sipërbër kanë marr janë anuar e kanë shkuar gjithë në një disk. Komplet. A ka marrë masa njerëzimi nëse inteligjenca artificiale kthehet kundra nesh? Normalisht ne gjithmonë marrim masa duke i ndenjur inteligjencës artificiale ke koka. Nëse ne tentojmë ta avancojmë inteligjencën artificiale, ne gjithmonë avancojmë duke e ditur që po e avancojmë. Dhe e kemi mendjen aty duke e parë hap pas hapi, si edhe fëmijën e vogël që e marrin për dorë, e shohim hap pas hapi që ky fëmijë apo ecën, kujdesen mos rrotëzohet, kujdesen mos përplaset, e kështu edhe ne me inteligjencën artificiale kështu po merremi. I rrin ke koka dhe i ruajmë me kujdes ndërsa ajo zhvillohet. Dhe jemi shumë përpara, do jemi gjatë gjithë kohës shumë përpara asaj. Sado e aftë bëhet ajo. Kështu që unë nuk kam problem me këtë, nuk kam frikë me inteligjencën artificiale. Ajo do ketë aftësi shumë më normalisht, por do jemi ne që do e komandojmë, do e kontrollojmë, do kemi ne dorë çdo gjë. Po, do iki, po, normalisht asnjëherë s'na kalon neve. Normalisht njeriu po me limitim do jetë shumë herë hapa përpara inteligjencës artificiale. Pastaj, nuk është e thënë se inteligjenca artificiale do vi të shkojë deri në nivelin e njeriu. Do bëhet njeri, do ketë drejta plota, do paguaj taksa, do bëhen robota që paguajnë taksa, siç paguajnë të gjithë. Do jetë në rrugë me të drejtat e veta dhe normalisht asnjë njeri nuk do jetë i aft të thotë që ky njeri nuk është i gjallë. Ky robot domethënë nuk është i gjallë. Do bëhet aq ashtu sa domethënë do bëhet një soj me ne. Neve vetë nuk do jeli mangut asnjë gjë asaj inteligjencës artificiale dhe robotit bash që të ecin të përparojnë pa limit, dhe se të arrinë neve, në është të dhe më tepër, në më dhëmë. Po dhe ne do jetim, nuk është në dorim në këtë gjendje, dhe ne duke avancuar inteligjencë artificiale, avancojmë dhe vetë. Ne do marim pjesë të AI-s, e do infuzim ke koka jonë, ke trupi jonë, edhe ne do bëjmë AI dhe vetë, edhe s'do dim ku mbaron njeriu, e ku fillon AI-a. Nuk është dhe jemi aqë të ndarë nga njeri tjetëri,
dorimi, do, atë do e do e fusim në veten tonë, në trupin tonë, do marrim ai të vogël robot të vogël, do e bëjmë ti ato qirizat e gjakut, do lëvizim në trupin tonë, do kapim mikrobe, do shohim viruset, do vëmë qiriza, do bëhet pjesë të trupit, do bëhen ai, do bëjmë ndoshta trurin, do marr informacion. Nuk ka limit midis, është sikur të zihesh me veten tënde. Të luftosh kundra vetes tënde, do jemi ai. Nuk do lejmë veten jashtë kësaj. Jashtë teknologjisë. Se është aq e mirë teknologjia, do na ndihmoj aq shumë, sa ne do ta pranojmë edhe mbrapa trupit ton. Robot, po, do bëni robot, mon. Ne mirë, më shumë se robot, roboti është thjesht një pajisje autonome, kështu tip automat, por do bëhe inteligencë e pastër. Neve do në arritet aftësia e trurit, aia do ketë gjithashtu aftësin tonë, aia vetë mund të bëhe dhe me neurone si neve, jo vetë me qipa standard, do të bëhe aia si njeri, neve do bëhe si aia, e do bëhe një ishtë gjithë bashkë. Do heci raca njerëzore plus. Që u bëj njëri me izgjuar, aia, një ai konkrete, unike, ose një tjetër, ose tjetër, kushtë të bëhet me izgjuar si ti, kjo problemi eksiston dhe sot. Një njëri izgjuar, një njëri aft, një njëri rezikshëm, kjo është problemi dhe i sotëm. Nuk është të ndodhin problemi më vonë, po këto problemi do ketë. Ne kemi frikë në një njëri rezikshëm. Mund t'jetë ai, apo njëri normal, që nësi ka. Frika është gjithmonë. Që është puna e AI-së dhe përsa? Robotet e ishtë të komanduar nga njerës remote, e, kjo është, e, nese, bajt, po mirë, ai po mënohet patën, po sa të bëjt, arrej, sa të arrej, është ndërtimin e durë, është mirë. është shumë e rallë që të kesh një miliarder që të merret me teknologjinë. Kemi atë Bill Gatesin, kemi edhe këtë Teslën, ka qenë dhe i Apple-it, ka, që merret me teknologjinë, të mërisht, 10 miliarder e sot, aty të shkoj, këtë teknologjia, në mërisht, dhe shumica, janë dhe biznesmen. Normalisht. Ai në afër sipërfaqes tokës është më i ngrohtë sepse e ngroh atmosfera. E ngroh sipërfaqja e tokës. Plus që është dhe më i dendur. Është më opak. Nuk është i tej dukshëm. Dhe rrezet e diellit ngjecin ka ajri. E merr ajri direkt energjinë e diellit, është më i ngjeshur. Nuk është aq i tej dukshëm, sa është sipër. Por profesori është që është afër sipërfaqes tokës, e toka e nxehet edhe më tej. Pastaj pluri i madh është futur mes ajrit, pluri nxehet ajrin afër tij. Është e gjitha bashkë aty, si llum i trash. Por nëse do i vihet faji që e ka AI-a dhe AI-a e ka bërë krimin për shembull vetë me logjikën e vet, atëherë do ketë burgje po për AI-n, po. Patjetër. A ka ai ke planetet e tjera që ka, domethënë nuk e shohim dot sot. Nuk e shohim dot sot, domethënë mund të ketë. Domethënë ke James Webb ka aftësi që të shohë 5% të dritës që vjen nga, domethënë ku një planet ndriçohet nga dielli i afërt, planet jashtë sistemit tonë dielor, exoplanet, ndriçohet nga drita e diellit. Sipërfaqja e këtij planeti ndriçon. Dhe kur e kthehet nga e kundërta, është sipërfaqja e errët, nuk ndriçon. E planetit jashtë sistemit dielor. Kur kjo sipërfaqe ndriçon 5% të dritës që kishte kur ndriçohesh nga dielli, James Webb e shef. Por të kesh 5% të dritës artificiale nga qytetet, nga teknologjia, në lidhje me dritën kur është planeti i ndriçuar nga dielli vet, normalisht do të ketë një avancim shumë të madh. Është shumë teknologji e madhe. Që do të ketë 5% të dritës natën ai, artificiale. Dhe këtë mund ta shohë James Webb, ke hyrë të afër me vetën. Derisa s'ka pa gjë. Domethënë jemi shumë mbrapa për fai, për pa alienët dhe ndoshta edhe ai që mund të ketë alieni. Është një shohje dhe gratifikë që sa miliona drejt dielli. Është një shohje dhe gratifikë që sa miliona drejt dielli. Normalisht galaktikat janë, domethënë galaktika më e vogël është ke ma galaktika Xhuxhe që quhen kanë të paktën 200-300 mijë dritë që ka 200-300 mijë dije. Dhe shkoqjesa 200-300 mijë dije.
Galatika më thua, mesatare kanë 100 deri në 200 miliardë yje. Galatika gigante pastaj kanë 3-4 fishin e tyre, normalisht. Disa qindra miliarda yje. Do të thonë. Para duket ata normalisht janë shumë gigante, duket edhe shpreh larg kështu. Po në mënyrë janë Galatika aq larg sa nuk i shef më asyrë, aq vogla, aq larg janë. Galatika nga se përplasen, përplasen nga forca e gravitetit. Kur ato janë afër dhe drejtimet e lëvizjes së tyre, si thosh, nuk janë në të kundërt, nuk largohen, po vinë pak a shumë drejt njëra njëra tjetër, ato kanë tendencë si magnete, kanë tendencë të thithen, të afrohen. Edhe normalisht dhe në thojza quhet përplasen. Mbërthama e tyre, vrimat e zeza, përplasen siguri, kurse yjet praktikisht nuk prekin fare me njëra tjetrën. Por ato vinë ashtu rrotull njëra tjetrën. Ka edhe që përplasen, por praktikisht ato nuk përplasen se distancat janë shumë larg nga njëri tjetri. Shumë shumë larg. Disa miliona herë diametrin e tyre. Shumë larësi e madhe. Gjithë nga graviteti ndodh gjithë kjo. Kur zgjohemi në mjes duhet pim ujë. Normalisht ke gjithë natën pa pirë. Edhe normalisht duhet të pish ujë. Uji është shumë i rëndësishëm për njeriu. Normalisht ke nxjerr avull gjithë natën. Frymën. Edhe shumë lagështirë nga trupi i njeriu ka rënë. Po të keni peshore të mirë, peshoni vetëm para gjumit dhe mas gjumit. Dhe shihni ndryshimin i cili është është dhe dioksidi karboni, normalisht, por është dhe uji. Edhe shihni se sa peshë keni hum, normalisht natën. Dhe normalisht 80% se peshë që ka rënë duhet kompensohet me ujë. Se po të ishim zgjuar do kishim pirë ujë me na kësaj hapësirë kohore, normalisht. Kështu që uji është i mirë, duhet pijet. Por jo dhe shumë se unë e kam pi ujin në mjes dhe më ka rënë si rënë disa herë. Por ju do pi, pa të një gjusë gotë do pi se zbo dojë që pi. Sistemi i unë djelor është 5 miliard vjetë i vjetër. Ujë është jeta, pa në është përbëmi shumë nga ujë. Dhe kemi, ne kemi shpejtësinë e ujit, shpejtësinë e lëvizjes së ujit. Unë thënë, ujë ka kësë shpejtësi bashkëveprimi me rendën kimike, dhe ne që nga formimi jonë, nga uji, nga elementet kimike e molekulat, kemi marrë këtë shpejtësi bashkëveprimi, lëvizje, kombinimi, këtë shpejtësi kemi ne, gjithë kafshët, bimba dhe tjetër. Këtë shpejtësi kemi, shpejtësinë e lëngut, se ai na formoi. A janë 7 palë qiell, normalisht, 7 palë qiell normalisht mund t'i marrë në formë figurative, 7 palë qiell, varet se si mund t'i marrim, normalisht ne kemi një qiell. Një, këtë që shojmë, qiellin e natyrës. Pastaj po shku ke qiellin e dytë, ne mund ta marrim si tip qielli mbi natyror, normalisht mbi natyrshëm, aty thotë stop, direkt. Nuk e kuptoj. Qielli i parë e di, e di me këtë parë. Ne ke qielli i parë shkojmë. Pastaj nëse ne qiellin e ndajmë, qielli i parë sistemi diellor, qielli i dytë galaktika, qielli i tretë grupi ioni galaktikës, qielli i katërt deri në vendin ku ne shohim fundin e universit. Ku shkroi drita e dukshme, koha e universit 3.7 miliard vjet. I 4, pastaj ke i 5 më shkrim, as i hapa kështu pastaj po. Nuk besoj se janë këto qiell që flitet. Janë 7 qiell. Ne njohim vetëm qiell të parë. Nosha këtu mund bim dakord me librat fetar. Po mrava nuk ecim dot më, se normalisht nuk dimi për qiellin e dytë asgjë. Asgjë ekziston. James Webb, si çdo lloj teleskopi tjetër, shef deri në fundin e universit. Të gjithë shohin deri në fundin e universit. Problemi është ke gjatësitë e valës. Njëri shef këtë gjatësi vale në fundin e universit, një tjetër teleskop shef një gjatësi vale tjetër në fundin e universit. Të dukshëm, jo në universit parë. Qëse ka një zëmë dhe ka një mision shumë fuqishëm, që të shohë Europën, çka brenda Europa, në mërështë kjo është tamam një mision që normalisht do shohim a ka jetë Europa. Domthonë kjo është super fare, domthonë si një gjarje. Është ndoshta një nga misionet më të rëndësishme që janë çuar sot. Po, aq 4 vjet po, mund ta bëj aq, aq. Njeriu ka nisë të shohë planetet në masin e tokës. Me teleskopet që ka sot mund të shohë planet edhe më të vegjël, detaje më të vogla domethënë. Dhe ka filluar të shohë planet sa toka. Dhe normalisht numri i tyre është rritur shumë, se ka sa më të vegjël planet, aq më shumë shtohen.
Në Mars, po pun vitesh është dhe puna e Marsit. Pun vitesh, me Elon Musk-un që po punon në atë ditë, domethënë, në këtë fushë. Edhe NASA po ashtu s'po ngjen mrapa, edhe shtetet e tjera. Domethënë, këtë dekadë, maksimumi dekadën tjetër, maksimumi dekadën tjetër, ne do shkojmë në Mars. Me shtuat, me që kemi parë. Nuk është aqë vështirë sa duket, se ligjet e Newtonit janë, domethënë, nuk ka ndonjë vështirësi. Është më shumë vështirësi për ne, si njerëz, si njerëz që si do jetojmë gjithë sa kohë, por që çështje teknike, jo çështje shkencore, çështje arritje teknologjike. E kemi gjithë. është e thjeshtë domethënë, është shumë shumë. Good connection. Okay. Normalisht ideja është që ne shohim planetet si toka. I shohim, ka shumë mënyra të parë, nuk është se i shohim si fotografi direkt, po shohim dhe lëvizjet e yjeve, që luhatin e dijeve atje, kur luhatet dihen shumë pak, tregon që ky planet është sa toka. Kur luhatet shumë, është sa Jupiteri. Domethënë ne shohim luhatin e dielit dhe me atë luhatin e dielit ne shohim që është planeti, është i vogël. Po luhatin dihen më pak, do shohim që planeti është më i vogël se duhet. Gjene me teleskop, shihet, po, shumë bukur shihet, fantastik, në më thonë. E kam parë sa herë, e kam bërë dhe video, nuk e do në bëj prap video. Po, mund të shkojmë, ka momentet e dura kur të shkosh në Mars, se varet nga kombinimi i Tokës dhe Marsit në orbit. Dhe do llogaritet koha kur Marsi është afër Tokës. Në pikën më të afër me Tokën, Marsi është 1000 herë më larg se Hëna. Mendoni domethënë se sa larg është Marsi. Po do të llogarisësh rrugët që Marsi po vjen afër Tokës, do nisë tani e kozmike ndërkohë dhe do arrin të dy dhe kjo rrugë do të jetë sa më e shkurtër. Do llogaritet kjo. Pastaj kur shkon në Mars, ai hikën, largohet dhe nuk do kthehet direkt. Do presim tash të vi Marsi prapë në pozicionin e dur që të kthehet prapë në Tokë. Do presësh, nuk kthehesh do direkt. Se po kthehesh direkt, do bosh i rrugë më të gjatë, do harxhosh shumë më tepër dhe më i biqë edhe me kosto dhe më mirë për njerëzit, i biqë më mirë prit stacionin tjetër, si më thonë. Sa planete janë? Normalisht sistemi dorë janë 8 planete të pastra. Të tjerët janë planete gjuxh, domethënë. Planetoid, që quhen. Planetë, anija kozmike e alieve, normalisht mund ketë shpejtësi nga më të ndryshme. Nga më, në varësi të arritjeve teknologjike që ka ajo specialeve. Po, do prezo një vite gjusë, e të më nësata po, do. A shikohet e të prezo me teleskop? Me teleskop shihen të gjithë planetet. Plutoni nuk e di, është vështirë të shohësh, a i nuk qëhet planet, pak në jese. Kurse të gjithë planetet shihen me teleskop. Me këtë teleskopin që kam unë, normalisht unë kam pa Neptunin si një yllë të mirë. Yllë normal. Do më thonë, bashkë dhe Tritonin, jo vetëm Neptunin, që është milakti. Kështu që mizat i ka kamra. Duhet kesh i kamrë shumë të mirë dhe atë qarkun e kamrës, atë diodën që bën atë amplifikimin e sinjalit, ta futësh në azot të lëngët që të zhdukësh mizat, që ulësh mizat maksimum, e të shofësh pamjen qarkë. Do të thonë që kur të rrisësh kontrastin, mos dalin mizat e të mbushin pamjen. Do ta futësh në azot lëngët. Ka shumë astrofotograf të avancuar në fushë që kanë paguar lekë shumë dhe kanë pajisjen ftohse të kamerës me qëllim që të marrin cilësi pamje super të mira. Do të thonë ka teknologji edhe për këtë punë. Po që duket, unë e shoh si yll normal me teleskopin tim, me teleskop më të vogël, unë duket më i vogël, por duket edhe Neptuni. Urani duket më mirë, pastaj Saturni dhe Jupiteri i shohim me sy të lirë, pastaj. Nuk i shef yjet, nuk i shef si Hëna. Domethënë, i shef shumë të dukshëm, shumë të ndritshëm, të qërrojnë sytë, por i shef si pika, jo në diametër, diametër së shef të tyre. Po pa tjetër, blije teleskope do flasin, domethënë, gjerësisht me teleskope. Blije mund bëjnë dhe ka një live, tjetë edukative dhe për njerëzit, rasti kur merë një teleskop të ri, dhe fantastike, fakt, në rrasi kur me një teleskop të ri, si do të avesh në punë, që do bosh, dhe ishe fantastike, me zi presë. Mos kimera.
Po normalisht duhet të paktën ke 300.000 lek, nuk e di vaje se ku e blen, sa blen, po normalisht duhet të paktën 60 cm ajo pasqyra, ajo lentja e parë ose pasqyra teleskopit. Të paktën 60 cm, më vogël se ai pastaj s'është vaje i mirë, pastaj fillon edhe bin shumë poshtë, normalisht. Katërtetore, ah fantastike. Ky është lajm fantastik. Thoshte që do bëhesh përgatitje edhe ti, po ja nuk e disha që gjë ka nis shumë bukur. Po e morë të kompjuterizum teleskopin me kompjuter, siç e kam dhe unë këtë teleskopin tim. Mund ta përdorësh me laptop, e përdor me celular, me wireless, e përdor me gjitha varet se sa teknologji të i futesh teleskopit, domethënë gjithmonë. E 300 400 është ajo minimumi do blej patjetër, se më vogël se ai pastaj e ke kështu për fëmijë pastaj është. Është thjesht për hop qef. Po deri te teleskopi shohësh objekte, i shohësh gjithçka, duhet të paktën kaq, të paktën. Nuk kam ditë të shohim alinën një planet 20 vite të lartë. Nuk kemi teknologji akoma. Ja nuk kemi gjë. Fati nuk deri sot ja nuk kemi teknologji të shohim alinën atje. Jemi shumë mbrapa, shumë mbrapa. Ose po kishim rastisht me teknologji shumë të avancuar alinën është afër nesh, po do e kishim pa. Por normalisht deri sot nuk kemi teknologjinë mjaftuar për ta. Edhe hap ai James Webb-i që është shumë i ndjeshëm. Shef nxehtësinë e një blete në hën. Imagjino, sa i ndjeshëm është. Edhe vjen puna prap, kur vjen puna tek alinën nuk i shet dot. Se janë shumë larg dhe normalisht do më shumë se 5% të dritës të planetit të jetë nga teknologjia. Neve s'kemi as 0.1% as 0.01% të dritave të natën, krahasim me dritën e tokës ditën. Do të ketë drita e qytetërim me aktivitet shumë ai planeti të shohë James Webb-i. Ne jemi sot shumë rama. Ah, kjo është pyetje e bukur, si i përfituron alienët? Po të shohim për përfiturimin fizik të alienëve, po të flasim për këtë punë, ne do të shohim rreth parë si është gjallëjesa jeta në tokë. Çfarë forme ka jeta në tokë? Se themi ne jeta ka një formë. Po të shohim jetën në tokë, ne shohim që është absolutisht i plotësuar imazhi, ajo panorama është plotësuar komplet me të gjitha llojet e formave të mundshme. Domethënë, toka ka një jetë dhe ka praktikisht të gjitha llojet e formave të mundshme. Jetë, mund të alienëve në tokë. Kështu që edhe alienët do kenë forma nga më të ndryshme, nuk ka një formë caktuar. Por forma, pastaj po të flasim konkretisht për specin më të avancuar të alienëve, që ne i themi alienët pastaj mrapa, ato që do vinë ke ne, jo mikrobet, kafshët e bimët e shpendët, alienët do vinë ke ne, do ke një formë shumë të afër me ne. Se është proces evolucionar që ndodh normalisht në gjithë universin dhe rezultatit e është gjithmonë një. Kjo formë. Po jo eksakte, por kjo formë. Praktikisht do jetë kjo formë. Do ketë pa tjetër gojën, por syve, si tush, sy do jenë sipër, në pjesën e sipër të trupit të alienit, komo do jenë normalisht poshtë, diku nga mesi do jenë durë, të përtanë kjo është absolutisht kjo do jetë është evolucionare. Por forma alienit do kemë ka më të ndryshme, dhe normalisht mund të ngatrojmë kush është alien dhe kush është toksor pasaj, kur të vinë, kur të shojë mirë, bëhë shkëmbimi i formave tjetës, do jenë nga më të ndryshme. Alienit të... Një dhe teleskopi më të mirë, për shembull teleskopi i mirë, i normal i mirë, që themon është kytë që kam bleon 9.25 inç është teleskop që është më regu. Në më thënë, nuk e që do më tepër, për shtëpi, e për një i që ka qef yjet, e do të bëjt ditë shka me i teleskop, në lidhe me bobe qildin e natës, 9.25 inç është më regu, është fantastik. Nuk më shumë pasaj më mirë, po do kushte. Tjetër gjë pasaj, më shumë se kaq. Po ky është në rregull. 9.25 inçi, ky që kam unë. Po ky shkon mbi 4000 dollar. Është i ka shumë mundësi që të ketë qenë gjalla, ka shumë mundësi. Po më parësh me shkrimin parë nuk janë dha aq të shumtë. Po që ka ka. Ka ekzistuar disa mikrokontinente, normalisht nga periudhat e akullnajës dhe periudhat e nxehta, nivelet e detit ka rënë shumë dhe është ngritur shumë, her mas here.
duke zbuluar dhe mbuluar si përfaqe të mëdha toke. Ku normalisht ka pas dhe jetë, ku kryesisht ka pas jetë, normalisht. Dhe se kur ulet deti, që vjen periudha e akullnajave, ku do rrinë gjallësat? Nuk do rrinë aty ku rrinë sot, në majat e maleve. Do rrinë më poshtë, në cektina, në fusha, afër detit, më ngrot. S'do rrinë në majat e maleve kur rrinë sot, kur është ngrohtë koha. Prandaj, normalisht ka pas njerëz, jo nuk ka pas arritje, ka pas njerëz kështu. Unë nuk besoj se ekziston alien, unë pranoj, është absolut fakti që ka alien. Do ishte çudia më e madhe në botë, mos kishte alien, do ishte misteri më i madh në univers. Po, mund të ketë alien që normalisht janë në një planet që nuk është ujë shumë i gjinshëm në atë planet, po më ka gaz, ka ca gaze tjera që janë kthyer në lëng ose ka ca elemente tjera më të që shkrijnë në temperatura pak më të larta që është janë si bazë për jetën. Mund të ketë, është çike e vështirë se uji është shumë i gjinshëm në natyrë. Po që mund të ketë. Nuk kundërshtohet rasti që të kenë bazë tjetër, jo ujë, por të ketë një lëng tjetër. Se lëngja ka plot në elemente kimike janë të ndryshme, allullaj. A jetë në njëtër frekuenca me teorinë e rëdhjit të Einsteinit? Vale që frekuenca është? Aha, a jam të akord unë është ta? Me rëdhjit e Einsteinit? Po, ajo është sakt. Relativitet e Einsteinit është, dhe më thëmë, shumë i sakt. Një nga teorit më të sakt. Po, është në teorit më të mirë, dhe që kemi një. Është shumë e saktë. Është pranu ka 100 vjet që shkencëtarët ca se kuptojnë, ca duhet ta kundërshtojnë, ca duhet ta vërtetojnë dhe kanë bërë eksperimente 100 vjet mos më tepër dhe vetëm është pranu. Në të gjitha format e ndryshme të mundshme që mund të ketë pasur rast të kombinime ashtu. Dhe është formu, është pranu numërisht. Çdo lloj forme e ndryshme, këndvështrimi, pikpamje, aplikimi etj. Etj. Është pranu në të gjitha format. Relativitetet e Einsteinit është shumë e sakë, është një nga ato teorit e pranume, dhe më thëmë, sakë. Ato që mene me besimin e Zotit, nëmërisht ato pasojnë atë brez që ka dashur gjithmonë të japi përgjigje të panjorave të natyres. Por në pamundësi të kësaj, që të japësh përgjigje natyres do të kesh fakte shkencore, prova, dhe më thëmë. Ato kanë formu këtë religionin, besimin e të tjerë. Njeriu do përgjigje sot. E du një përgjigje. Si është bota, nuk më zë gjumin. Edhe du një përgjigje. Pa ndimin e shkencës, pa mundësi shkencore, në mëri nuk e jetë bëtë shpjegim, atë që do bërë do kryosh një degë të dytë, besimi, që t'i japësh i përgjigje botës si është. Edhe në këtë rast, në mëri është doli feja. Edhe sot ka fe, që të regon që bota është kështu e kështu dhe saksin, përfundime. Po si mund të arrish përfundim pa pas një rrugë drejt përfundimit. Mërisht kjo është qik. Se po thej për Gjendona Brunner, historie sa juar, ne mund thejme, Gjendona Brunner ka dhe histori, ka dokumente, ka fakte, ka gjëra. Ne do thejme pasaj që dhe historie sa dërbejot është sa juar. Se kanë kalu 500 vjet, dhe do dërshkrimi dhe zonë, pasaj fillon e dhe bënë si të dyshim ta e tira e tira, dhe fillon pasaj njëri ju, fantazon, është e vërtet kjo, nuk beson mo as i gjopë pasaj mo. Nëmën duhet të shohësh fakte. Kur shef fakte, ti e shef që nëmërisht sa fakte kemi neve që ka qenë Pitagora. Janë disa dorëshkrime super shumë të vjetra që ne themi që ai ka qenë. Gjotanor Bruno ka shumë më tepër, më shumë se sa Euklidi apo tjerë që kanë qenë. Po nëmërisht ato kanë zënë vend në histori. Janë pranuar si fakte shkencore. Fakt shkencor për vërtetësinë e historisë. Kjo që ato kanë qenë. Po të ishe toka e sheshtë, ujë nuk të lëviste, jo. Do rritë, aty ku ishte, nuk ka lidhje. E, historitë i bënë si parasparative, po puna është që sot, ajo është historie që të në Brunës, për shembull,
ka qenë e një gjatë gjithë gjatë gjithë kohës në të cilën ka kalu e ka nardhur e ikur shumë parti dhe ajo histori ka ngjerur konstante. Kështu që desa një histori ngjer konstante pasi kalon shumë parti politike hypo njëra pushtetet zbret tjetra edhe që se ajo reziston dyshimeve të partive politike atëre vërtetohet që pranohet që vërtetësia e kësaj historie është e pavarur nga faktori politik. Kështu që ajo është e vërtetë. S'ka më interese politike në këtë rast. A mendoj se në të armi njëri njëzimi do shduket. Në qofë se natyra ka atë faktorin negativ, sulmus, shkatrus, për çdo që jenë gjallë. Në qofë se njëri ju nuk do avancojnë në teknologji mjaftushëm për t'i bërë balë kësajt, njëri ju do shduket. Kjo është e përgjigja e thjeshtë e sakë, më thëmë. Duhet kesh një avancim teknologjik që të kaloj dhe këtë penges problem që kryon vetë natyra. Natyra e njëri ju, natyra nga jashtë, probleme që ka, dhe më thëmë, gjithë hapsiren me botën rrës. Edhe vetë në aja jonë ka një limit në pasarësi që lejmë. Edhe vetë në aja jonë. Do bëj kopet e veta më mire, do zgjidhjet e kopet më të keqe, sot quhet dëna e re. Më vonë do të quhet dëna e vjetër, plakët e dënaja. Do neve normalisht i kemi orët e numërume, po nuk i bëm ballë me teknologji kësaj, do na vi fundi dhe neve. Ke bomba për thamore, normalisht unë aty domethënë kam frikë, domethënë. Në gjithë ato luftat s'kan frikë, ke bomba për thamore kanë frikë domethënë. Është një gjë aq e keqe për gjën e gjallë, edhe për gjën e jo të gjallë. Ajo shkatron çdo gjë. Është një rrezatim, normalisht rrezatimi është real e përgjithshme, po ajo është një bombardim normalisht i një objekti nga një numër me miliarda grimcash që vinë dhe shkatrojnë fizikisht. Dhe më thënë këtë objekt. Dhe më thënë nuk ka shpëtim nga jo. Dhe më thënë është shumë e rrezikshme. Rrezatimi është shumë i keq. Edhe mbrojt e nga rrezatimi më duken si pranoj fare dhe më thënë. Më duken si qisharake. Dhe më thënë është shumë e rrezikshme rrezatimi. Se ajo është në nivel atomik. Këtë atomet nuk ka më fuqi i mbrojt se këtë atom. Ajo qanë gjithë gjë. Vedem të rrish me një trashti plumbi prej kaq trash, minimumi, të vishesh nga një plumb. Metal plumbi, ai metali i plumbit, vizhet të ruhesh nga ajo, është, më thënë, nuk ka mbrojtje nga ajo. Lufta për thamore është shumë e keqe. Normalisht kur Amerika hodhi bombën në Japoni, masi pan domet që i boni Amerika Japonisë, që e kishte marrë shumë minutë Japoni, edhe me ato domet që i boni, tha, stop, tha, këtu e te prova, tha. Më thënë, ishte shumë bomba atomike është për tej, po do e ki nëtë njëri vrite me forma tjera, po jo me bomba atomike, është mas, shkatrim në mas. Edhe normalisht, akoma se ka marrë vete. Edhe logaritë që mas 1 milion vitesh mund të qetësohet ajo zonet, pastrohet pastet bëhet. Më thonë, domi është me qindra mira vite. Shumë i keqë. Bomba atomike është një, domon, është gjo e mirë energjia përthamore, por përdorimi i keqë asajt është shumë i keqë. Nuk është i forsat e tërmejtike. Ka pak të mira dhe pak të qia. Forsa kimike e këto tjera dhe që anë do. A më kërve ke bërtha morja, është energji shumë e madhe, shumë e mirë, por dhe domi është shumë e keqë. Njeri ju nuk ka njohë nga ijerë forsat bërtha morja, nuk ka deri mësot, deri to vite. Po, normalisht... Bomba atomike funksionon me ndajen e bërthamës. Ndajet bërthama dhe lëshon neutronet. Neutronet ndajnë bërthama tjera, ndajnë bërthama tjera, ndajnë bërthama tjera, dhe këto copat e mëdha, gjysëm bërthama që ndajnë, e neutronet e tjera, janë gurat fuqishëm, si me thënë. Dhe këto nuk duhet të dinë fare, kur hecin të napsirë, marrin për para qa gjinë. Dhe shkatrojnë nëndën, i bjenë dhe bëjnë vrima reale, konkrete, në gjithë dorën. Këtë dora për shembull në një sekundë mund të bëhen 100 miliard vrima. Moment, çfarë ngjen më dorë këtu? Më në shkatrojë zë gjë.
Existon syri i tret. Normalisht me shkencë syri i tret dhe e themi truet. Po sy të tret shumë me të teorit, shka ndalë të magjirat e kështu, nuk ka. Normalisht. Syri i tret është truet. Realisht, edhe këto që besojnë ke syri e kërkët tjera, gjithë janë tip psikologjie që gjitha përfundojnë ke truri. Më thonë, ti po besove ke magjia, friksohesh, tremesh, hese me një vend duke pas mene ke magjia e jo ke rruga, edhe duke pas mene ke magjia, rozohesh rrugë. Edhe besove dhe vetë që ja u rozova, se nga magjia u rozova. Po, i rozu nga magjia, po jo se direkt nga magjia, indirekt nga magjia, duke pas mene në atje, jo ke rruga. Në më thonë, në kësyri të tretë e të tjera janë thjeshtë i dera që njeri u hutohet. Hutohet, kujton se është magjepsu, edhe normalisht rozohet, ndryshon jetën e vetë. Nuk bën gjëra që shef logjike, po bën gjëra që normalisht po qyte një gjë jo logjike, logjike, do edhe gjëra të t'i bosh pa logjik pëse mrapa. Në bazën do t'a kemi logjik të pastër, arsyetim konkret. Ajo të bën me komën të që kanë ngelur, që është plur nga grinca redaktive. Po u fut në trupa i plur, shkatrohesh pëse. Është shumë i kej, bomba atomike është, do më thëmë, ka dëme ekstreme. Jashtë... E, do më thëmë, njëri ju mundohet të ruhet, të zjasë jetën sa më shumë. Bunkerët bërthamor janë tjesh gjëre ndërtime qesharake, në marinë se po u shkatru botë, toka e tjetër, s'mu t'i tosh gjithkohës me nga bunkerët, ja do rrosh për sa qajetet, do më thëmë, ja raset ekstreme, do më thëmë, kur toka shkon në to epokat post-apokaliptike, këpto, do më thëmë, raset ekstreme që këni patë në filma, do më thëmë, shkon në ekstrem pas e mrapa, ku njerëzimi s'funksionon mos si që kishte, këpto, do më thëmë, shkon bota dhe në ekstrem e mund shumë. Lutë për thamore, me që për shof, me to kryetarët i shteteve që kemi sot, nuk po them emrat, ashtë i dim gjithë, qarë s'noth? Qarë s'noth? Këtë elefant fut? Elefant fut është emri asaj që në bilit, nuk e dim. Më thonë, me këto politikanë që kemi sot, normalisht të qarë nuk nëve, edhe bom për thamore mund të kemi. Më thonë, ke butadiku njërzor, ke shmenduria e njeriut, edhe Einstein e tha që nuk ka limit. Universi nështë ta ka, që aje një dhe që s'ka, tha, mund të ketë, në kuptim figurativ, tha që mund të ketë universi, edhe njeriut s'ka fund, normalisht. Butadiku njeriut nuk është ekstrem, me këto politikanë që kemi sot, frika shumë e madhe, unë kam frikë këtë. Në mund, bërë si e jem njeriut, njeriut ku në dzejet, që asë bënë, fundit bënë. Fundin e mundshëm, momentet e nxehjes, në mënë humë logika, është biologjike të gjë, humë logika, ti bëjë laptop të ri, sa ke bëjë e ke gjithë qef, unë nxehjeve për një moment, ja dhe dorës ba u thyrë, në më dojë, e qa naba gjithë kohës, po atë moment je që logike, kur humë logika, a logike bëhet logike pasër, në më dojë, këshu dhe këto, nuk pysim, në më dojë, sepse, se sistemi politike ne, vetë një njeri në fëllim, ka ngellë që kohët e mretrave, ke një njeri në fëllim, kryet vetën. Si mund vesh një njeri në kryet? Një njeri vetëm është merë. Njemi akoma në epokën hitleriane, nëmërisht, që kemi një person si për dhe nëmërisht, do i bindim e ati. Êshtë skandal, nëmërisht, nuk e di. Nuk e di, kjo është merë. Filozof, nëmërisht, ku bashkohet letërsia, afsia për të folur, me filozofi, bashkohen bashk, rrinë në shusi bashk, i fut, pasaj edhe eksperimentin mrena, ajo këthejnë fizikë, pasaj mama, e gjitha. Kjo është fizika. Bashkohet letërsia, afsia për të shprehu, me mendjen, logikën, arsyetimin, etjera, etjera, por do eksperimentin pa tjetër. Ujë, eksperimentin është aji ujë, ke elemente kimike. To bashkohet në kështu, por nuk bëjnë gjë. Kur fut eksperimentin fizikë mrena, ajo këthejnë në fizikë. Bëhet substanca re, bëhet fizika. Kjo është fizika në mështë. Kështë që duhet dhe pa filozofi në botë në kuptimin logik të arsyeturit, mas i ke bërë eksperiment e ke pa rezultate. Kjo është gjë.
me njimi bomba atomike. Qido, kur shpërtheu ai Chernobyl-i që ishte bombë, por gjysë bombe, do më thënë, si tush, ajo bomba zori pak tym, kështu, si më thënë, Skopje, apo qik tym, edhe u shkatru, u qelë, do më thënë, gjithë Evropa. Edhe në Shqipëri erdhi, ajo era e rrezatimit. Do më thënë, një çerek bombe plasje në Chernobyl dhe u bë gjithë Evropa u qelë. Menohet është jo 1.000, 10 bomba të bie, bota nuk është më siç ishte. Do më thënë, fillon në shkatrim bota pasaj. Është shumë delikate. Është shumë delikate. Europa është shumë e veçantë, normalisht Europa e Enceladusi se kanë shumë mundësi për jetë. Nuk e di si se kanë qenë përpara, se unë jam shumë i bindur se do marrim sa përgjigje atje. Edhe sikur të mos ketë jetë, mos ketë jetë fare, elementet kimike tek uji që ndodhet në oqeanin brenda do jenë shumë tërheqëse për shkencëtarët. Shumë fantastike. Përshëndetje SS. SS Gjerman. E është kësa po mënohen, kështë darë dhe i lajmë i fundit është i për këtë bashkime e unifikime e tyre. Po i bjen rotu dhe rotu. Por normalisht teoria e unifikimit është kjo që shohim ne sot. Si është bota në shfajt, ne e marim botën në format ndryshme. Po si tush një lëngë është, herë është i nxehtë, herë është i ftohtë. Kur është i madh, ne e shohim ndryshe. Kur është i vogël, e shohim ndryshe. Kur janë shumë, i shohim si val. Kur janë pak, i shohim si grinz. Një është, si është ne do të mbledhim mendjen, e të themi që do marrim këto parasysh në një gjendje, do marrim të tjerat parasysh në një gjendje tjetër. Të kemi një formulë përfundimtare do jetë mirë, por do bëhet ajo, do bëhet. E, ku bëjmë prova përthamore, ashtu është, po normalisht kanë bërë, kanë edhe 300 bomba atomike kanë edhe në një zonë të nca ishu atje. Por ideja është që po të edhesh bomba në zonat banume, do më thënë shkatrimi shumë i madhë. Po të edhesh një bomba në një pik, është si të është gjusat keqes. Do më thënë thjesht shtohet rezatimi në atë zonë dhe hapet në përbohë dhe domi është shumë i madhë, po ne nuk e dim që smundjet sot janë shtu qamet vetë për atyre bombave që ne lundën e ftohë. Është ka ndryshu bota komplet. Jo ke ngrore globale këto, jo, nuk e këto. Po është ka ndryshu bota nga rezatimi. Njeriu me këto smune që i ka ndajt ashtë i tjera tjera, ndryshimet biologike të tjera, e mutacionet që ka probleme tjera, janë gjitha nga ato bombat atomike kryesisht që kanë shpërthyre. Janë shumë. E, edhe në uje bëjmë prova, normalisht komandon ushtria, mbrojtja, frika më e madhe njeriut, mbrojtja, dhe merë në dorë ushtria për mbrojtje, dhe rezikon, që të buje, në hënë nuk i qoto të i plasi, as të apsirë, dhe i plasin to, do të është një keqje të mosdoshme, si mas ushtris, gjithmonë si mas mbrojtjes shteteve. I bëjmë për të njohur, i bëjmë të bomba që të njohin bombën, si funksionon, njohin dëmin e bombës, të njohin teknologjin që përdorin, si funksionon bombën, si ta provojnë bombën, e gjithë tjera. E, zhëta kësë rrate ka njëri dalin me mutacione e zhullime, do mërështë kjo është, e, kjo është problemi pra. Se, bota është ndarën shtetet, dhe shtetet që i logike mbrojtën e qytetarëve të vetë. Edhe të thojmë do plasim, do bëjmë eksperimente, do rizikojmë drejt diku, etjere, etjere, do mërishtë. Kështu shkon puna, po kjo botë është akoma qëratu, jemi një civilizimi 0 akoma, 0.7, që thojmë. Dhe rinë dhe një paqe, pa më vetë një globalizimi. Me globalizimi do, pa titër do arrijet paqa. Është sinonimi një fjale, globalizim dhe paqe është si tush një. Ore, popujt e kanë arrit globalizimi dhe paqe me kohë. Janë shtetet, politikanët, që se kanë arrit paqen. Është tu problemi. Po, antimateria është lënda me e qmushme në botë, po. Me e qmushme. Me e vështira për të prodhu. Prodhohet.
është vështirë dhe është vështirë dhe të ruhet. Dhe eksperimente që bëjmë me antimateria janë fantastike. Dhe energjia që merre nga antimateria është 33 herë më e madhe se energjia e bombës atomike. Man, po të kemi energji nga antilonda, neve do më thonë i zhidhëm halet e energjis. Përshëndetje, ha mirë. Jo, NASA nuk i ka ndërprer zbulimet ujore, në kërkimet ujore, ajo gjithmonë ka misione për njohjen e brendësisë detet, oqeaneve, tokës e tjera tjera. Nuk i ka lënë. Thjesht ajo është hapur shumë, sa nga ajri, qielli, deti, toka, gjitha. Ideja që detet janë zbuluar vetëm 5-6% është sepse nuk është zbuluar vetëm 5% nga gjithë deti që kemi rrotull. E kemi parë vetëm këtë zonën këtu. Ne kemi parë 5% në gjithë detin e oqeanit. Është parë në çdo pikë e detit nga pak. Sa aq mund shihet, por është parë në gjithë oqeanin. S'ka vende që s'janë parë në oqean. Po 5% thuhet se aq pak është parë, por është parë çdo vend. Jo është parë vetëm ky gjiri i vogël i detit tu, ose oqeani, cepi këtu, por nuk është parë i gjithë tjetrit. Është parë edhe ky. Janë parë gjithë tani. Qendra e NASA-s, NASA ka disa qendra, ka shumë qendra në Amerikë, ka edhe në Kanada. Ka në gjithë shtetet kryesore të Amerikës ka NASA. Ka NASA në vetë, çdo shtet i Amerikës. Në Houston është ai vendi i ndryshimit, ka edhe vend ndryshimi NASA edhe në Kanada. Nga reflektojnë drita e qiellit. Nga molekulat e ajrit. Ato e përthyjnë dritën e qiellit. Ka njohur një sipërfaqe shumë të vogël. Një sipërfaqe të vogël. Ka njohur të gjithë sipërfaqen me nga pak. Me nga pak. E ka studiu gjithë fundin e oqeanit. Ka pa gjallësa në çdo cep të tokës, deteve, të tokës në lojore, të oqeaneve, deteve, tjera, tjera. Dhe është bulu, jo 5%, më tepër, besoj, po që oqeani ka dhe diçka tjetër. Aty evolon jeta shumë shpejt. Dalin kafshë të reja dhe zhduken kafshë që janë. Evolon shumë shpejt dhe du të kesh sensor e sonda në kore realit në çdo zonë që ti të shohësh se ç'po ndodh realisht me oqeanin. Realisht nuk dim shumë, po që s'ka gjëra çuditshme. Nuk ka se ka qendri është blu sepse gjatësia e valës blu është e vogël, është e krahasueshme me diametrat e molekulave të ajrit. Dhe ajo zgjidh për vala përplaset me grincën. Kur gjatësia e valës është sa gjatësia e masia e grincës. Në botë kuantike vala përthyet kur arrin një hendek sa gjatësia e vet e valës. Kur përthyet hapet gjithanej si dritë. Edhe ne na vjen drita e përthyer qindra herë. Na vjen, masi shpërthy qindra herë, na vjen ke sytan, nga gjitha drejtimet. Bluja, kryesisht. Mas daljes atmosfere, nga atmosfera, hapësira është zezë. Zezë e pastër, do më thonë. Munges ngjyre, munges drite, bilqime të tjera. Por, po pen nga drejtimi djelit, është aq që i ndritëshëm sa nuk e shetë do të asme sy mëllë. Aq shumë të vretë sy drita djelit. Dhe ta djetë ftyrën, po t'jesh live. Është 150 gradë, normalisht. Të djekë dhe nga nxehtësia dhe nga rrezatimi, gjitha. Është. Makinat elektrike do jenë pa tjetër shumë suksesve, por kur të ndryshojë dhe teknologjia e baterisë, atëherë do bëhen tamam. Kur bëhen me energji bërthamore e tjera, atëherë do bëhen shumë suksesshme. Me këtë bateri elektrike janë aty, me këtë bateri që kemi sot. Por më mirë janë pra. Kur shohim një yll që bie, yll është në thonjza, është meteor, nuk është yll real. Çdo gjë që shohim në qiell është si ka qenë përpara, në varësi të largësisë së tyre që shohim. Është vërtetu simetria e universit. Normalisht është vërtetu dhe teoria e supersimetrisë.
Normalisht ka ca grimsa që nuk janë simetrike, që të thënë akoma, por me gjitha dhe thëj që edhe këto në farë forme mund të jenë simetrike. Grimsat e grimsave, bëhet fjalë, por grimsat shumë vogla, jeshtë do grimsër simetrike, dhe normalisht po vërtetohet gjithmonë më shumë që janë simetrike, në botë kuantike. A mund të ketë fund, po në shatë mund të ketë fund, varet nga njeriu. Varet nga njeriu se çdo bëj. Njeriu ka shumë fuqi, gjithmonë më shumë fuqi, lidhje me dyshu tokë. Po, 150 gradë, po ti jesh në diell. Kur je në hije, është minus 130 gradë. Ndyshe nga masit e njerëzve nga njëri tjetëri, një është 120, 1.40 m, 1 m, tjetëri është 2.10, 1.80, 1.70. Dije me njëri tjetëri ndryshojnë me mira herë në masi, në diametra. Djeli jonë në krasi me yllin më të madhë që ka galaktika jonë, dhe galaktikët e tjera. Vetëm galaktika jonë lëviz me disa mira herë në diametr. Sepse yjet, normalisht, kur në fundin e jetës, kur bëhen kuq e zjeron, ato fryhen, bëhen të mëdhej, sa largësia tok diell. Një sferë e madhe në largësinë me rreze sa tok diell. 150 milion kilometra. Do të fryhen shumë. Dhe siç fryhet qumshi kur fryhet normalisht, kur zihet, ashtu fryhet dhe ylli. Se ai është si tip llumi dhe i mban bulzat mrena, nuk i lëshon bulzat në hapësirë. Edhe fryhet dhe vetë. Fryhet shumë, bëhet santimetri i tokës, largësia rrezës tokës në diellit. Dhe normalisht ndryshimi i ndodh në ndryshimin që ndodh bën ytin shumë shumë herë të madh, me mira herë më të madh, qindra mira herë. Qielli normalisht qielli është i zi. Normalisht po pega ditë do të shkëlqej, do vrasë syt, por vetë qielli është i zi. Është i zi pus. Ster, por ama është i zi. Realisht, ajo, qielli është i zi, thuhet, dakor, por është i mbushur me yje. Normalisht, ne kemi parë qiellin në kohë të pastër, që është gjithë yje e shkoqe, kur del në hapësirë, është edhe një herë më i ndri, thuhet, dakor, por është i mbushur me yje. Normalisht, ne kemi parë qiellin në kohë të pastër, që është gjithë yje e shkoqe, kur del në hapësirë, është edhe një herë më i ndri se aq. Të çrrosin nga yjet. Megjithëse është i zi, por është i mbushur me këtë sfondin me pika të ndritshme. Rruga qumshit, madhështore, e tjetë tjera. Normalisht, qielli është i zi, por është i mbush me detaje, me xhevaire, normalisht. Ekzistojnë, dimensioni 4-5 me kam thonë, normalisht që ekzistojnë tuk e ne ku jemi ne. Ska me i vend tjetër shumë diqë për ekzistojnë 4-5. Këtu, 4, 5, 6, 7, gjithë dimensionet, pa fund dimensionet, ekzistojnë këtu ku jemi ne, ja këtu. Ne e shohim botën me 3, e kuptojmë me 3. Po, ato sa të da që unë që fiksë. Në më ne e kuptojmë me 3 dimensionet, por ne e shohim dhe format që dishme, për shembull, toka, me 3 dimensionet, i bi është sferike. Okej, okay, sferë. Por kur shkojmë pas e ke 4, ke 5, ajo është e shtypur ke polet, e zjeruar në ekuator. Është torus, si pun, torusi, që naze. Pasaj kur shkon ke dimensioni 6, ke 5, normalisht, ajo është ngritur në 45 gradë, e dalë edhe poshtë. Kur shkon ke dimensioni 7, me rallë, 6, se i bie 6, 7, ajo është me fëtyrë në juk, se sa në veri, në hemisferin e jukës dhe periut. Do thënë, në dimensionin e 8, ka dhe i forë të formim këtu, më të ketë sa valë në nësore, ke 9, ka të drejtime, shtërmime, normalisht, sa më shtojmë shumë shtojmë, eksplorimin e formës tokës në lidhje me numrin e dimensioneve, toka bëhet gjithmonë më komplekse. E thjeshta është që sferë, por ama, po ta shohësh sa më shumë shton numrin e dimensioneve, aq më komplekse bëhet forma e tokës. Kryesisht sferike, por me detaje, me deformime nga më komplekse. Dhe realisht si është forma e tokës? Ekstrem, infinite e komplikuar. Ne shqyqy që kuptohen se nga njerë mos dalë jashtë teme. Po që kështu është realisht, ja, të përnë është qikë komplekse puna.
A mund të ketë universitet të tjera, vime të zeza, mund të jenë në dalje në universitetet? Normalisht po, normalisht universi jonë që e shojmë neve, është univers lokal. Në më thëmë, kjo universi jonë, ne thëshim universi përgjishëm s'ka më, por duke u kompliku përfitërimi jonë, një uria jonë bi botën, ne shojmë që kjo universi shojmë ne është lokal, është i zonës tonë. Brenda ti, ka universitet tjera lokale, dhe mërë vime të zeza, është universitet tjetër. Dhe vetë kjo universit që shojmë ne është brenda një vrime zezë tjetër në universit që na rrëthën ne, më të malë, që na ka ne si një vrime zezë, i cili edhe ishtë lokal, se ka është prapë një vrime zezë për një universit jashti, e kështu me rralë, si nga jashtë, si nga mrena. Më mendoj që 4D është koha. Ajo, puna e kohës nuk është ke, nuk ka lidhje me dimensionet hapsinore. Unë folla për dimensionet hapsinore. Koha është dimension. Dhe në botën tonë 3D, që ka folë dhe Einsteini, ka folë shkencëtarët, se ai shojmë ne, ai do themi, themi që Einsteini ka thënë hapsir koha me 4D, duke thënë 3 plus 1, nuk është kështu, është kështu, 3 plus 1 hapsira Einsteini, duke thënë 4 dimensione, duke di që një është i kohës, jo 4D me 4 dimensione hapsinore, është tjetër gjë kjo 4 dimensione hapsinore këtu, tjetër gjë ku futi 4D me kohën. Në bazë çfarë po përshkruan? Po përshkruan 4D në Einsteinit apo 4D dimensione hapsinore, apo 5 dimensione hapsinore apo por ka ne themi gjithmonë që ka një dimension kohe. Mund të ketë më shumë. Në botën kuantike, shkencëtarët po thonë që mund të ketë më shumë se një dimension kohe. Domethënë fillon komplikohet shumë puna është kur ti shton më shumë se një dimension kohe. Ti të ku pasoj. Por realisht thuhet 3 plus 1. Jo 4 hapsinore. E kam parë normalisht, e kam parë. Ai është një film i bukur, një film që shtojnë kuriozitetin e njerëzve. I bëjnë njerëzit që të drejtohen drejt shkencës, drejt misterit, drejt kuriozitetit, drejt panjohës, e bëjnë njerëzit që të mësojnë diçka më shumë, të duan të kërkojnë për përgjigje, të cilat i kanë harruar gjatë ditës, normalisht. Janë shumë gjëra të mira. Koha ka fillim, fillim me Big Bang? Jo, normalisht Big Bang është një ngjarje, nuk është fillimi i kohës. Hawking thotë që Big Bang është fillimi i kohës, po ai ka thënë normalisht me njërit e atërshme, edhe me idenë që atëre nisi dhe logaritja e ti, si tip kronometri, starti, për ngjarje që ndodhe në tarmen, fetë shumë për ngjarje dhe ai. Por, është parë sot që shkencëtarë thonë që Big Bang nuk ishte nisja e parë, ishte pasoj e një shkaku që e qojnë botën të ke një Big Bang. Ka ndodhë diçka para Big Bangu, që ndodhë Big Bangu. Dhe ajo që ndodhë para Big Bangu, pak për para, ishte po në këtë botë. Ishte një gjarje para Big Bangjale, në mëllisht. Dhe po para se ka një gjarje tjetër, një gjarje tjetër, një gjarje tjetër, në mëllisht, koha s'mund të ketë logika, është koha s'mund të ketë fillim. Një parametër kryesor i kohës, është që ajo s'mund të ketë fillim. Se s'mund të thush, është paradoks. Kur filloj koha? Kjo shprehje nuk qëndron fare. Si mund të filloj koha? Apo, kur mbaron hapsira? Si mund mbaroj hapsira? Hapsira është dimension geometrik i pa fundëm. Parametri kryesor i hapsirës është që s'mund të ketë limit fund. Nuk ka, nuk e thu dot. Mbaroj hapsira. Apo, filloj koha. Parametri pare kohës është që s'ka asë këtima s'fund. Në të janë koncepte, janë dimensione. Dimensione nuk u fatë për kufi. Temperaturë 22 gradë, 23 gradë. Kurse, zëri im, jetë me 320 metra sekund nga këtu deri ke mikrofoni i celularit dhe nga mikrofoni i celularit e merë stafetën elektromagnetizmi e përpunon celularit me shpejtësinë e shpërhapjes fushës elektromagnetike dhe ju a jep juve praktikisht me shpejtësinë e dritës me vonesa të mikrosekondit në modemin tim, në modemet e rrjeteve, ke centralet e tjera tjera vënohat. Unë të kemë përfundimisht, mund të kemë ke juve një vones prej, faleminderit, Belagji, mund të kemi vones prej gjysë sekondi, totale. Unë do nështë vonesa vogët. Belagji, faleminderit. Sa beston shkenca në fenë? Normalisht, po të përdorte shkenca, besimin, kush di që do ndodhte, do të pranon të dhe fenë. Por shkenca nuk e përdorë, do të besimi fare. Dhe ki felori i shkencës, nuk e gjejmë atë fjalën besim. Por kokë faqet nuk e gjejmë fjalën besim. Nuk e përdor fare. Ndoshta mund ta thosh që sa unë besoj se ke drejt,
Por, realisht, ajo që ato duhet thonë, është që unë të pranoj ty mbi 50%. Unë, kur janë dy shkencëtar dakord, dhe përdorin biologikisht fjallën besim, ato thonë që të pranoj mbi 50%. Ose të thonë që nuk besoj, të pranoj më pak se 50%. Është i pranimi mbi ose nën 50%. Edhe shkurt ne ne mësuam me fjalën besim, po jo se realisht është besim. Është thjesht pranim. Por neve gjithmonë duhet ta thjeshtojmë çik fjalën se me të thënë gjëra absolutisht sakt, fjalia nuk mbaron kurrë. Praktikisht zgjat pafund në kohë. Duhet i përfshim pa gjatë. Për shembull, dita është 24 orë. Nuk është 24 orë dita. Është më e shkurtër, më e gjatë. Por është kaq përqind më e gjatë, po do ulim çik më pak. Apo të themi ne, dielli përëndoj. Prit, dielli ka shkuar në nivelin horizontit, por ka prekur mesi i qenës diellit në këtë kohë, do të thotë nuk mund të shpjegojnë gjërat në absolutisht. Do të themi çik për mbledhje, për shtatje. Si filloi të llogaritet koha kaq perfekte për njerëzit. Po koha gjithmonë është bërë me anë të pajisjeve që janë bërë, gjithmonë duke u perfeksionuar, edhe koha matet shumë saktë. Sot kemi orët atomike që e masin kohën në të miliardën e sekondës. Mos u më sakt. Njerëzit në fillim edhe shkencëtarët nuk e kanë pranuar Zotin. Dalin, bëjnë shkencë, bëjnë zbulime edhe Newtonin. Etj etj, kur vjen puna që hasin në një pengesë shumë madhe që kalon kufijtë e mendjes tyre, ato pastaj thonë, "Nosta këtu ka Zot." Edhe tak stopi. Është limiti i mendjes tyre. Por atë pozicion, situatë e merr një shkencëtar tjetër në një brez tjetër dhe avancon prapë. Domethënë nuk ishte Zoti aty ku tha kë. Avancoj prap këtë tjetër. Ky tha, është Zoti se u zdi, moja, nështë ta ka Zoti. E mori shoko vetë, jetë si më shumë, s'kishte këtu. Zoti, kishte shkencë prap. E është dhe kufiri njeri u, doj, që pranam. Në fillimin e sistemit dhjetor, kur formu sistemi dhjetor, reja ka pas shpesin e vetë. Normalisht, në largësinë e tokës, reja ka pas shpejtësinë e tokës rrotull diellit. Në më lart, shpejtësia ulet. Edhe reja kështu ka qenë rrotullu. Shpejt afër diellit, ngadalë larg diellit. Edhe sot, gjithë kjo mas, pluri, gazi, gurë që kanë qenë në zonën e tokës, u mblodhën në një tokë. Tokë. Dhe që ecën po pas shpejtësi që kishte një kërë. Por, puna është kur ti thu që Zoti nuk është tu, është më thellë. Zoti nuk është tu, është më larg, më larg, më larg. Zoti nuk hum kurrë. Zoti është, gjithmonë është në një pikë. Po ne duke kërku, e shtyrim gjithmonë më shumë, më gjithmonë më shumë dhe themi këtu nuk është, tu nuk është. Dhe me në natyrë Zoti nuk mund të jetë. Ai thot vetë që është jashtë natyrës, i mbi natyrshëm. E aty ndoshta është. Por ke natyrë mëna. Sipas shkencës, sipas atyre që shohim ne, jo shkenca, nuk është një person shkenca. Sipas teknikës, teknikave tona të studimit natyrës, ne e shohim që tu s'ka zden puna dhe direkt. Indirekt në është apo, po jo direkt. Sa përqind truri përdorin, e te kam thonë këtë pytje, disa herë, por ideja është që ne nuk përdorin gjithmonë 1% të saktuar për truin. Ju keni barat e procesorin e kompjuterit që lëviz shumë, si mas punës që i japim neve normalisht, edhe trurit, si pas punës që i japim në trurit, edhe trurit jo punon herë 2%, 3%, 1% kur që është duke paha e film, rri pasiv, apo kur ham buk, apo kur flet, jo kur flet gjumë është momente momente, po ose kur bën si studion se ka provim nesër ose është ndaj stres, ndaj problem i madh, truri fillon të punon shumë. Shumë përqind e trurit punon. Domethënë varet nga situata e njeriu dhe përdorimi i përqindjes së trurit. Normalisht varet. Në momente shumë të vogla përqendrimi, njeriu arrin edhe mbi 80% të përdorimit të trurit. Problemi është se kur njeriu arrin shumë lart e përqendrohet shumë, kjo është një gjendje shumë e vështirë dhe e padurueshme e njeriu që zgjasi shumë në kohë. Momenti kur njeriu është i përqendruar, ne përqendrojmë moment dhe tek shkëputemi direkt. Aty gjejmë zgjidhjet, problemet, e gjithë ato hallet i zgjidhin në momentet e përqendrimit shumë madh. Kuptojmë një problem që se zgjidhim dot etj etj. Sa rrim neve, sa mund të rrim neve në zonën e përqendrimit? Sa gjatë kemi përqendrimin? Aq më mirë është. Ne arrim 100%, po vjen një moment vogël. Arrim 80% në momentet vogla. Rrim këtë 20%, rrim këtë 30% që i farkohet më gjatë, etj, etj. Por puna është rrim sa më shumë në aktivitet maksimal. Einstein thotë që kishte një kohë të gjatë për qëndrimi. E mante me mendin e tij më gjatë në gjendje për qëndrimi.
Sa është probabiliteti që ajo ndodhi në kohën e dinosaurëve të ndodhe me njerëzimin? Është më i vogël se kohën e dinosaurëve, por i mundshëm është. Normalisht llogaritet që të bjerë një asteroid në një herë në 20 milion vjet, në këtë kohë që jemi sot. Ka kaluar 60 milion vjet dhe s'ka rënë asteroid. Kështu që tash i arrit shanset 3 herë më tepër se dinosaurët që të bjerë një asteroid. Normalisht s'ka rënë la. Frika është. Është edhe është ky asteroid Apophis që thonë 2 metra të gjashtë sigurt ashtu. Edhe nosha dhe mund bjerë. Nuk është rrezikshëm, por që ja, një rast. Ne jemi pluri i yjeve dhe kemi formu Baltën. Nuk kemi ndarë nga Balta. Balta është mbetje e jetës. Ajo që mbet nga jeta, mbeturinat e jetës, bëhen Baltë. Ajo është ushqim prapë për jetën, por ne kemi ardhë nga yjet. A mund të ndalëm një asteroid me masinë e hënës? Jo, asteroid. Ma hëna është shumë gigante, ne asë nuk mund t'i afrohemi të ndalëm. Më thëmë, në masinë e hënës ne nuk kemi fare mundësi të bëjmë asgjë. Së për sot. Normalisht, njeriu që nga ato format para njerëzore, deke forma njerëzore, që kanë vërtetuar shkencëtarët, ato paleontologët e tjerë, është para që në momentin që u bë njeriu, që quhet ky, quhet njeriu, e sot, domethënë vazhdim, është 3 milionë përpara. 3 milionë përpara është quhet njeriu dhe ka ecë njeriu. Më përpara s'ka qenë njeriu, një gjatë më shumë e murit. Rrotullohet, toka rrotullohet nga historia e formimit të saj, që nga momenti që u formu toka, ajo u formu nga rrotullimet e veta që kishte, nga përplasjet e gurëve me njëri tjetrin, vetë gurët rrotullohen, çdo gjë rrotullohet etj etj. Dhe ajo vazhdoi prapë atë drejtim që kishte që nga momenti i formimit të saj. Dy gurë që përplaset, marrin rrotullim, lëvizin dhe shtohen të tjerë etj, gjithmonë formohet rrotullimi i rrotullimit. Dhe nëse toka nuk rrotullohet, atëherë do toka do, domthonjë, çdo gjë do shkatërrohet, do shkatërrohet. Menoni si një top prej ujë, të cili ti e lëviz shu dhe ai topi ujë do hape shu si disk. Psh, komplet do hape topi. Shkatërrohet gjithë toka. Aq shumë. Po, jemi komplet të pashpresë, po more në një planet, një trup i madh si hëna, të vijë toka, ne absolutisht nuk do të bëjmë asgjë. Dekë asteroide 10 kilometra, 20 kilometra noshta dhe rregull. Po më shumë se aq jo. Nuk kemi më nësi. Vajnë sa ko kemi. Vajnë sa ka, është dhe koha faktori nësishëm. Qëfar ndryshim teknologjik për ashe para pas 100 viteve? Normalisht do kemi aftësi komunikimi shumë të madhe se sot. Duke çuditshme, por neve normalisht kemi shumë mangësi në komunikim. Nuk komunikojmë dot mirë me tjerët. Do bëjmë, më në aje do futet shumë në jetë të tonë, do kemi ajin shumë normalisht në çdo drejtim, domethënë jo vetëm foto, por edhe video, e do flasim me njëri tjetrin live, domethënë direkt 3D, jo kështu me kamera kështu në këtë formë, do flasim me çdo njeri, do flasim paralel me shumë njerëz, do transporti do aktivizohet shumë, do shkojmë shumë shpejt, domethënë si shkojmë sot nga Shqipëria në Gjermani, do shkojmë nga Shqipëria në Amerikë, nga Shqipëria në Kinë, do shkojmë me po atë kohë, me atë shumë. Mos më shpejt, po. Të pak e nga që të shkoj mirë. Jo, telepatia se existon, fat, nuk e existon telepatia. Pase kushtet në shpi, do rritet njashtë masë shumë. Energjia do jetë shumë e lirë, se sa është sot. Shumë e lirë. Do më thonë, aia, që nga momenti ais, hapi i parë i ais, ka qenë lopata që punojshim tokën e. Kjo ka qenë ai. Dhe ka qenë aq e fuqishme lopata, çakiçi e vegët e tjera, sa për njeriu para kohës çakiçi dhe lopatës, ka qenë e habit e ka thonë, çanë to vegla, unë do bëj mrekullira këtë radhë. Do më kjo është një ai që do ndryshoj komplet botën e tjera. Edhe normalisht, ajo e ndryshoj botën. Po ja, sa menojmë ne se do të ndryshoj ai ja, më tarme. Po është thjesht një hap plus, nuk është një gjë aq e veçantë. Teknologjia çfarë bën? Zëvënson njeriu. Njeriu me teknologji gjithmonë do mundohet të zëvënsoj vetën e vet. Të bëj një kopje të vetes vet që mos punoj njeriu, por punoj teknologjia për njeriu.
Sot ka shumë afër që ta bëj totale kët. Mrapa jemi, po domethën gati gati po e zëvendëson veten vetëm me AI. Edhe normalisht mund të bëhet të mbet, por normalisht njeriu do ketë punë të tjera që ne. Ka shumë sektor të tjerë pune që do hapen për njeriu. Nuk shpëton normalisht. Nuk shpëton të ketë. Naft jo, naft nuk do ketë. Edhe thuhet për 30 vjet, 40 vjet naft nuk do ketë më. Por që edhe sikur të ketë naft, nuk do lejohet të digjet nafta më. Do bëhen rregulla që s'do dije më naft. Do bëhen rregulla që njeriu nuk do i japi më asnjë lloj objekti për transport, as makinës, as avionit, as asnjë lloj gjëje tjetër. Do i japi ai atje tjetër. Sistemi ëndëllor rrin në një largësi, në një orbit me rreze 25.000 vite dritë. Rrotullohet në këtë largësi nga qendra e gravitacionit. Njeriu ka shkruar, po. Do bëjmë më... Jo, ne domthon shumë gjëra do përmirësojmë kushtet e jetës. Do përmirësojmë kushtet. Për shembull, ne mund të quhemi shumë dembel sot në krahasim me njerëzit që kanë punuar 100 vjet përpara, 200 vjet përpara. Ne arrim në shtëpi, shkojmë në një punë 6-7 orë punë, ul në karrike dhe e justifikojmë veten tonë që ne punojmë sot. Por kjo lloj pune nuk imagjinohesh 100 vjet përpara për njeriu. Kështu që ne punojmë. Ne do punojmë, do jemi gjithmonë aktiv në këtë raport, siç jemi. Realisht në raport me kohën, si ka qenë përpara njëri, do punojmë shumë më pak. Po jo tek dembelizmi. Janë hapur shumë sektorë të tjerë pune dhe do hapen shumë sektorë të tjerë pune. Dhe sot shkollat që përgatisin studentët e rinj, i përgatisin jo për punët që ekzistojnë sot, po i përgatisin për punët që do jenë nesër, që nuk janë hapur fare si sektor pune. Inteligjenca artificiale do na ndihmojë neve për të kuptuar universin dhe më mirë. Për shembull, teleskopët sot që dalin sot, që to teleskopët e mëdhenj gigant që kemi sot në përdorim, marrin shumë të dhëna. Një numër jashtë masë të dhënash, e quajnë big data. Dhe jo vetëm në astronomi, por flas për fushën time. Në të gjitha fushat kemi big data. Dhe për të kuptuar këto big data, për të bërë një farë kategorizimi, kuptimi e tjera të tyre dhënave, njeriu nuk e bën dot kurrë se shtohen gjithmonë më shumë dhëna. Eksponencialisht duhet një superkompjuter që ti kuptoj këto, ti organizoj dhe kuptoj këto dhëna. Edhe kështu që ai do na ndihmoj shumë që ti që këto informacione që ne marrim me pajisje që kemi sot dhe do kemi nesër, të na japi të na shpjegoj mirë e mirë. Dhe domethënë do na ndihmoj shumë që ne kuptojmë natyrën. Po, ideja natyrale është e vendosur në ADN. Por, ADN-ja është një objekt që përshtatet, ndryshon. Dhe jeta e njeriu nga 30 vjet ka shkuar 100 vjet. Domethënë 80-90 vjet. Edhe më vonë do ndryshojë evolucioni e do e bëj njeriu edhe më jetë gjatë. Në çdo brez, njeriu duhet të jetë nga 2-3 vjet më shumë. A ka jetë më të avancuar se ne në këtë botë? Ka patjetër më të avancuar, por për avancime më të mëdha ose më të vogla se ne kemi edhe në tokë. Në më thonë, ka shkenstar, ka njerës, jo shkenstar ke fizika, ka shkenstar në fushat ndryshme, që mendojnë, flasin edhe bëjnë zbulime e ecin në ta nivele, a ishtë avancuara, sa popli nuk mund t'imaginoj do, fare, janë komplet të ndarë nga niveli i avancuara teknologjik, mendor, e shkencor, lidhe me poplin. Shumë të avancuar. Ka dhe tjerë pasaj që janë akoma fise indiane, një shojë në për gjumla. Më thënë, vetë në tokë tu kemi shumë shkatë të ndryshme civilizimi. Reale, këtu në tokë. Jo më në univers që zbërë fjallë, ka lulloj. Dhe pasaj, mas shumë kohështë, të flasim pasaj, tokë është e sheshtë, apo të bulakë. Në më thënë. Ne do flasim gjithmonë për të tema, sepse masia e tokës është e pa imagjinueshme në lidhje me atë që mund kapim të arrim neve. Nene, janë shumë e vogë. Unë kam bëj një postim, kur kam qenë në Krasë të Kruës, në postimi vjetër të ashtë në TikTok, po të ashtë unë fakt postim një event, kur mund shihja një pjesë të mirë Shqipëris, dhe deshat përfytyroja sa e madhe Shqipëria. Shumë e vështirë të ta kapje. Dhe më thonë, duke pas parasysh objektet, pëmën, njeriun, shpinë, palatet, dhe Shqipërin, një kosisht, ti kesh të dyja, ta bësh krahasimin pallat Shqipëri. Ishte shumë e vështirë. Jo më të thashë për masitë e tokës, komplet del jashtë imagjinatës tonë. Vaksinat duhet të jenë të mira normalisht, dhe gjithë kemi pa neve nuk ka kanë ne gjallë nga vaksinat, apo gjithë kemi bë. Edhe duhet bëhen vaksinat.
Kjo Covidit u ishte qike nxituar normalisht, u bë me megjithëse nuk u bë sakt ilaçi i kësaj Covidit. Megjithatë në përgjithësi u pranu dhe në mënyrë përgjithësi mirë bëni. Por vaksinat që kemi ne të vjetrat janë shumë mira. Ato janë të plotësuar, të sakta, të provuar në maksimum. E bëjnë, janë në rregull. Sa stacione hapësinore ka në hapësirë? Sa stacione hapësinore ka? Është ISS-ja, unë nuk e di stacion tjetër, është një stacion tjetër kinez më duket. A mund të kemi kontakt me ndonjëherë me qenë të tjera në po, patjetër që do kemi kontakt. Patjetër që do kemi. Kjo është e sigurt. Lajmi për komunikimin në ëndër. Në ëndër njeriu nuk mund të komunikojë normalisht. Varet nëse mund të futen gjatë sa gjatësi valë të ndryshme që të bashkojë valët e njërit me valët e tjetrit me kështu elektroda në kokë, ose lidhen bashkë dy valët bashkë të impulsit e njërit të çohen dhe këtë tjetrin impulsisht elektrike në zona të caktuara të trurit. Njeriu do mendojë të njëjta gjëra, dhe po mendove natën të njëjta gjëra në gjumë, ti do shohësh të njëjta gjëra. Trumpi është demokrat i mirë. Është demokrat i mirë për Amerikën. Amerika ka një metodë shumë mirë. Miliarderët i vënë presidenta. Përgjithësi. Dhe kjo më pëlqen. Se miliarderi nuk ka më interes ekonomik. Është shumë i keq ky interes për një politikan. Politikani duhet të jetë i ngopur nga leku, i ngopur nga të mirat e kësaj bote, që të ketë mundësinë shohë për pasaj për popullin. Normalisht. Trumpi këtë ka plotësuar, ka lek lot, kështu që ai po menoj tash, po është pozitiv, do menoj për popullin, s'ka të bëma. Do menoj për të duk me një masi për vete, pa tjetër, si gjithë njerëzit, por do menoj dhe për popullin. Shpresa mund kemi vetëm nga këto njerëz. Ose dhe nga AI-ja, po të vendosim AI-n në krye, AI-ja s'ka nevojë për lek, e do menoj për popullin. Po të vesh një njerëz që s'ka lek, ose që do lek prap, a kërkon që kërkon prap lekën, do pasurohet e ta vesh në pushtet, ai do vendoj për veten më parë. Kjo është logjike. Për shumicën pak. Po. Po rusët kanë çu anijen kozmike në Venus, Venera, 1 2 3 ka ato Venera, se misioni i Venerave. Dhe ato kemi sot, kryesisht për sipërfaqen. Po NASA duke ka një mision për shku në Afrodite. E do çojë dhe anijen kozmike në Afrodite. A ekziston koha në gjithë universin apo vetëm në vrimet e zezat? Nuk e di. Koha ekziston në gjithë universin, edhe në vrimet e zezat. Koha ndryshon vetëm nga një zonë në një tjetër, po koha është gjithanë njësoj. Rrjet njësoj. Në çdo vend të universit që ti je, koha do duket ty sikur ekziston pjesë njësoj. Vetëm në raport një vend me një vend tjetër, aty ndryshon. Dy vende të ndryshme ndryshojnë. S'së më thënë një herë këtë frikshme pse ç'është kjo frikshme? A, inteligjenca artificiale është e frikshme, normalisht çdo njeri, por një njeri është i frikshëm, normalisht. Nuk ka pse të jetë inteligjenca artificiale, ajo është si njeri, ajo do bëhet si njeri. Një ne po mundohemi ta bëjmë kopjen e vetes tonë, kjo do jetë e frikshme saç është njeriu për njeriu. E, pastaj atë thash që nëse ai ka mendojnë për me masije, për sundime, për kështu, është tjetër gjë pastaj. Po që të paktën këto sundime nuk do ta çojë për përfitime personale. Se ai është i ngopë, në mërështë ka njërës që së ngopën kur. Është dhe ajo është është i për. Po, është e frikshme. Në mërështë asë njëri, në më thënë, në tokë, nuk ka akses absolut. Edhe presidenti që ka dhe butonin dhe bombës atomike, nuk e ka vetëm. Do marri mirë ati nga këshildi e tjera tjera, përveç disa shteteve e dimë atë bombë. Po që në mërështë asë njëri në botë, pësit do e këta aria. Nuk ke pësit javë është aisë. Fuqi kaq të madhe. Kjo është logjike. Kurse ka njeriu pse do i japim ais? Kurse ais nuk kanë për të dhënë kurrë aftësi që të shkatërrojë botën, e të bëjë gjëra super njerëzore, dëme të mëdha. Pastaj po edhe, normalisht, edhe ai ka logjikën e vet, do bëjë dëme. Po u thënë gjithmonë njeriu do i parapri çdo të keqe. Frika nga vdekja e njeriu është frika më e madhe që ka njeriu. Do e marr njeriu gjallë kjo frikë. Njeriu do mundohet gjithmonë ta bëjë si njeriu. Edhe nëse nuk është njeriu, thotë, pse nuk është njeriu? Ku çalon puna? Ta bëj edhe këtë, ta bëj edhe këtë. Do mundohet ta bëj të pandashëm. Pa me të parë apo dytë, tretë, pa nga njeriu, komplet pandashëm. Edhe duhet ai ose kush e di se ai mund të
fitoj akses për nëse. A, nëse fiton akses ai, ai është logjike pastaj. Nëse ai fiton akses normalisht do jemi ndora is pastaj. Si çdo njerëj, si çdo njerëj, është një njerëj që merr akses. Ja jepë një njeriu ti çfarë doshëm fuqinë për të lëshuar një bombë atomike. Ka njerëz që shtypin butonin e kupton. Ka njerëz. Jo më ai që është kompjuter është. Jo, ai mund të ketë njerëz, mund të ketë emër, emër si njeriu. Mund të ketë emër. Më mirë për mua është me kode, me numra. Merr një numër, por normalisht numra bëhen shumë mëdhenj dhe numri është tip periodik. 10 shifra që përsëriten me njëra tjetrën në mënyrë random. Emri është më i veçantë. Megjithëse mund të përsëritet, ne kemi mbi emrin. Edhe si tusha kemi rregulluar, evolucioni sa i fushë e ka bën njeriu të ketë një emër mbi emër. Dhe mjafton. Jemi miliarda dhe prap ky emri sikur mjafton si teknik. Numri pastaj është ditë që është kompleks, është i komplikuar. Edhe ke faqet e webit. Ne kemi IP adresë. Kemi IP-n e themi me këtë IP është një faqe. Me IP tjetër është një faqe tjetër. Nuk më mend IP-t. Më mend google.com. Për shembull, jo numrin 880 që ka Google. Normalisht ne gjithmonë i vëm fjalë asaj që ta më mend. Edhe normalisht nuk besoj se do shkojmë të funksionojmë me numra neve, me ne njerëzit. Jut. Ka vështirë këtë gjë. Numra një që ka dhjetë ajo një rregull, po mbi 10 është puna. Ti fillon të komplikohen. Po, e njerëzore, po njerëzore do të thotë evolucionare. Ka ardhur me evolucion. Ka ardhur domethënë nga koha, nga përvoja. Evolucioni është përvoja. Ne kemi përvojë dhe kemi thënë që kjo është mënyra më e mirë. Emri mbi emri. Sa vjen tre emra ose middle name, më thuaj. Po. Numri ke numri nuk ka shkë. Në burgje, vjen numra që kemi parë ato filma, kështu që vjen sa numra. 2 3 7 5 6 4. Dhe ka të mëndë, të janë thjesht terma për filma. Po ajo dhe aja, që se do tje si njeri, ajo do nuk kep se të ndryshon emri që u bë aja. Nuk ndryshon emri në këtë ras. Këtu bashkohet makrobota me mikrobotën. Është dhe më thënë një përdori i një diçkaje që s'ka lidhe me domthon ne përdorim me makro vegla, me vegla tona, me pajisjet tona letër eksperimentale, përdorim botën mikroskopike. Dhe kur përdor me makro bot, mikro botën, ti merr të mirat e asaj dhe të mirat e botës tonë. Domthon nuk merr siç është bota kuantike reale, po merr atë që do ti pra kështu. Merr domthon ç'a domthon ti merr efektet kuantike të elektronit. Domthonë e merr të mirat kur elektroni është si re elektronike. Në realisht elektroni është grimc, por ti e merr elektronin sikur është re. Merr, domethënë një parametër nga elektroni, të cilën ai nuk është ashtu, si re. Në botën kuantike, kompjuter kuantik, ne e marrim elektronin si superpozim, si entanglement. Dy faktorë që për elektronin nuk janë konkretisht ashtu. Po të shojmë nga makrobota, ne i shojmë sikur janë entangle, sikur janë superpozime etj. Etj. Domethënë ne marrim nga makrobota gjëra që ekzistojnë realisht natyrë. Praktikisht ne mund marrim çfarë na pret mendja neve, ne mund marrim nga mikrobota. Domethënë kjo është e mira kur bashkohen dy botë, makro dhe mikrobot. Edhe bën pajisje nga më të çuditshme. Dhe kufizimi i kësaj është fantazia jonë. Normalisht në një farë mënyre mund të themi jo se çfarë ka mbas vdekjes, po në një farë mënyre mund të themi që ndoshta nuk ka vdekje. E kam bërë një postim për punën e kësaj tu. Kam bërë një postim për punën e kësaj. Normalisht po ta kapësh në teorinë e kohës, relativitetit kënjës si pas Einsteinit, del që njeriu praktikisht nuk vdes. Kjo është një çik ekstreme, por që kam bërë një postim që kam shpjeguar këtë në një pikë. Ose si puna vrimëve zeza, për të themi, s'ka lidhje tamam, po si puna vrimëve zeza, që atje koha ndalon, por realisht nuk ka ndalur. Kështu është ke vrimë, ke vdekja njeriu. Por ne, ju ka sigurt kam vdekur, po ai vetë i ka hyrë vrimë zeza, ai nuk vdes kur. Se ka ndalur koha atë atje. Ne përballemi me infinite midis sistemeve të referimit. Energjia ime është energji kimike dhe asgjë më tepër. Do të thotë, është energji kimike që kanë neuronat. Dhe
bashkëveprimi neuroneve harxhon energjinë potenciale që kanë neuronet kimike, potenciale që kanë neuronet në mia. Kur vdes njeriu, kjo energji ngel ke neuronin, nuk shkarkohet më. Aty është, ajo energji kimike pastaj shkon e shkatrohet, si shkatrohet çdo qelizë. Aty në dhejë, në tokë, në hajnë mikrobet, nuk ka në i... Energji është, çdo gjë e gjallë ka energji vetë, energji kimike, energjia potenciale e molekulave. Çfarë mendoni për teoritë që sugjerojnë se jemi duke jetuar në një simulim? Normalisht, këtë unë se pranoj fare, dhe më thënë është 0% pranimi i kësaj, sepse që të po të jetojmë në simulacion, duke parë këtë univers, këtë botë që është, unë shohë që kjo botë është aqë komplekse, za për 1 mm katror simulacion, që do duhet një kompjuter të simuloj 1 mm katror të kësaj të universi, të duhet një energji ose afsi kompjuterimi, logaritje, infinite e madhe, pa fundësisht e madhe. Do më thonë, asë një kompjuter nuk mund simuloj infinitin. Bota jonë është infinit, sepse energjia e kësaj bote vije nga grimca që janë gjithmonë më të vogla se grimca që grimcave. Dhe normalisht energjia buron nga infiniti i vogël. Për shembull, marrim atomin. Atomi ka energjinë e vet. Ky atom rrotullohet, do harxhoj energjinë e vet e do shpërbëhet. Por normalisht ky atom, to grimca shpërbërëse kanë prapë energji. U harxhoi energjia e atomit, por energjia e grimca vazhdon. Pastaj grimca përbëhet në grimcë më e vogël, e cila ka energji tjetër. Edhe ajo ka kohën e vet, do shpërbëhet, po ajo shpërbëhet në grimca tjera. Ato grimca tjera kanë energji prapë. Dhe energjia buron, domethënë nga grimca infinite e vogël. Universi nuk ka fund në vogëlsi. Ne kemi arritur mekanikën kuantike, kemi masitë e Plankut. Është limiti i teorisë që kemi sot për botën kuantike. Por jo se kemi ne teori përfundimtare. Po të bëjmë një teori tjetër, do vazhdoj shkenca të avancohet, do dali një teori tjetër më avancuar me teoria kuantike, ai do shohë që limiti i formulave të veta nuk është Planku, është sub Planku etj etj. E kështu me radhë, normalisht. Një metër e zërës. Au, kështu janë një metër e zërës. Së di, e zërë. Au. Nga matematikën e shohim që bota shpjegohet shumë mirë me në dimensione, me sa dush dimensione. Dhe ne kuptojmë vetëm 3 dimensione. Se aji është minimumi i mundshëm që një tru të kuptoj vetë në vetë. Me 3 dimensione, dhe numërisht njeriu, truri i njeriu, normalisht nuk ka pse të harxhoj energji më shumë që të përdori 4 dimensionin për të kuptuar botën. Dhe evolucioni ka bërë këtë, që ne me që zgjodhëm 3 dimensionale në fillim, ngelëm këto 3 dimensione. Dhe specia që u kompliku deri në 3 dimensione, që të kuptoj 3 dimensione. Dhe ka ngelë, domethënë ke 3 dimensione. Nuk shkon do të ke 4 dimensione, ke 5 dimensione, e ka shumë ideja, sot është e pamundur të kuptoj 4 dimensione. Dhe normalisht vetëm në botën matematike shpjegohen shumë bukur bota me 4, 5, 6, 7. Einstein ka shpjeguar me 11 dimensione. Zhdrigjit e shpjegohen me 10, me 11, etj. Matematikisht dhe shpjegohet shumë pasër bota me shumë dimensione. Ne shohim projeksione të botës me 4 dimensione, si shohim projeksionin e dorës nga drita ke muri, projekcion 2D të dorës në 3D. Dhe shohim këtë projekcionin e botës 4D. E shohim neve projekcionin. Projekcioni i botës 4D është në 3D në botën tonë. Dhe ne shohim tokën e cila është shtypur në pole dhe e zgjuar në ekuator. Matematikisht shpjegohet që sfera në 4 dimensione është si torus rrumullak, i shtypur në pole dhe e fthyr në ekuator. Dhe ne shohim projekcionin e rrethit në 4D. E shohim në botën 3D. Shohim projeksionet. Gjithmonë shohim projeksionet e botës 5D e 6D, po janë shumë vështira për të kuptuar, për të parë asyrin e njeriu. Projeksionet gjithmonë. Jo realisht botën në 4D. Për shembull, bota në 4D, hiperkubi. Hiperkubi është një kub, kub fojnëza, se nësë kuptojmë do të kubin 4D, kubi cili në faqet e veta, që ka 6 faqe, ka 6 kuba, jo faqe.
si mund të konceptojmë ne një kub që ka 6 kuba në faqet, një hyperkub realisht, që ka kuba në faqet e tij. Por, është në vetëm në 4D kjo. Nëse konceptojmë fare, po kjo është 4D. Po në 5D. Realisht thjesht fare, se fare si është realisht, po ne mund të kuptojmë që çdo kub në faqet e saj është një hyperkub që ka kuba në faqet e faqeve. Me not çfarë bote bëhet, domethënë. Ajo është thjesht një objekt, objekt i thjesht në botën 5D. Deri këtu shkojmë neve. Ka ato thoj që thonë si mund të vizualizojmë në botën 4D 5D, po ne nuk e kuptojmë fare botën 4D. Nga që pranojmë gjithmonë, nga që kemi punu gjithmonë me energjinë më të vogël të mundshme, truri punon gjithmonë me energjinë më të vogël të mundshme, se normalisht do që mos lodhet, ne pranë do të shplodhemi gjithë ditën, se e kemi vështirë ta përdorim këtu. Dhe normalisht po, ka të mështë të nani. Normalisht ne shohim që normalisht jemi mësu me këtë tru që të përdori minimumin e mundshëm të energjisë për të kuptu botën. Po me këtë minimum, gjerë këtë 3D-ja. Nuk bërë do me 2D. Do bërë në 3D. Por jo më shumë se kaq, kaq. Është si puna e pikës ujit. Pika ujit, toka e gjithë tjere, ma gjithë në formë sferike se është energjia më e vogël që mund të umit. Do më thënë, ka si përfaqe më të vogël për vëllimin që ka. Më thonë është gjendja minimale e energjisë për çdo trup. Gjendja sferike. Forma sferike, për shumë. Falemnerit, si do një tjetë uja, falemnerit. Unë e kam thënë njërë këtë, për se kam bëhë postin fakt këtë. E kam thënë disa herë live. Ideja është tu që ose njëri mendon në formë shkencore, mendon në më thënë që të shpjegoj Zotin me shkencë, a i mendon në më thënë që të gjithë gjithë mon fakte tek eksistenca Zotit. Po jo te në më në eksistenca direkte, jo ke nën, në më thënë me nën kuptime. Të japësh fakt me eksistencë direkte, më thënë të fakte shkencore të sakta, të pata, ja ku ka mu një shemu të Zotit, ju të krijimi të Zotit, çka bën Zoti? Po vetë Zoti. Nëse ishte star. Nëse ishte star, do të kuptoj Zoti, duhet marrë diçka direkt nga Zoti. E këtë shkencëtar nuk e bën dot. Unë lë rolin e shkencëtarit tash, dhe duhet të kem një fakt konkret për vetë Zotin. Dhe po të them që unë, që është Zoti, unë do të kem këtë faktin e Zotit. Po të them që ka Zot, do mbi dhe shkencëtarët e tjerë do të thonë pastaj që ku e ke Zotin ti? Ku e ke faktin që, ku e ke maybe një detaj nga Zoti vet? Ku e ke? S'kam. Edhe unë nuk e them dot që është. Pastaj unë po them për shembull që është Zoti, do të mbiden feja. Do të thot, ku e ke ti Zotin? Ti s'mund të kesh fakt nga Zoti. Edhe kështu që unë ngel në mes të dy rrugëve e stand dot. As që është, as që s'është. Se unë po të kem një detaj nga Zoti, unë do e marr detaj nga Zoti, dhe do ta përdor, do bëj disa vegla, se shkenca këtë bën teknologjinë. Dhe do kem teknologji me pajisjet e Zotit. Dhe po të kem teknologji me pajisjet e Zotit, i bi që unë të bëjmë Zot pasaj mrapa. Do mi dhe feja, thot, si u bëke Zotit, ti s'u mbore të Zot. Edhe kështu që unë po thash Zot, do më kundërshtojnë shkenca dhe feja. Po të them s'ka Zot, do më kundërshtojnë feja dhe shkenca. Edhe kështu që më mirë, nuk e di. Nuk merem atë punë. Nuk është jam personi i gabu që mund të pyesësh që ka apo jo Zot. Se në të dy rastet unë do kundërshtohem nga të dy, nga feja nga shkenca. Ndërgjegja është ajo që dim ne për sistemin e referimit rreth të cilit ndodhen ngjarjet që na rrethojnë. Çfarë dim ne për këtë sistem referimi nga ku ndodhin ngjarjet? Kjo është vetdia, personaliteti, ndërgjegja, shpirti që thonë ca, vetja jonë, vetdia, kjo është. Çfarë dim ne për këtë sistem referimi? Çfarë dim ne për këtë sistem referimi? Kjo është vetdia jonë. Jo. Nuk mund t'i besoj shkencës, se po t'i besoj shkencës, unë ngeca në moment. Në momentin që unë them që kjo është shkenca, shkenca vëllon, unë ngeca këtu, ngeca mrapa. Shkencën unë të shoh me sy kritik, se e du shumë si shkencë, dhe s'mund të them unë që kjo është shkenca. Shkenca thot, po do një një kësh mu, do dyshosh ke mu. Dhe duhet një dyshim aktiv gjatë gjithë kohës,
sy kritik, mendim kritik, i egër, i rrept, i drejt. Dhe kjo është. Shkenca që ka eksperimentin, imagino, që ka faktin përballë dhe prapë do rishke koka. Jo më, pasaj fjalë, teorira që janë të eksperimentuar me ekuacione. Do futem prapë. Bota spirituale është thjesht një përfitirim, domethënë një përfitirim i vetdijes tonë, i vetdijes tonë. Neve normalisht gjithmonë themi për veten tonë që jemi vetdia ose personaliteti ose ndërgjegja jonë, por është thjesht, se po do ta më fakt. Është thjesht ajo vetdia jonë, ajo që dim informacioni që kemi ne për këtë sistemin e referimit. Nga kur jetin në gjarjet, gjithmonë. Unë vetestime, i them, sistem referimi, nga i cili u shof që ndodhë rreth meje. Ky sistemi referimit, ky jam unë. Dërgjegja, kjo vetdija, sa e personifikojnë e bëjnë shpirt, du ta bëjnë, du ta nxjerrin, du ta bëjnë të gjallë, du ta bëjnë diçka që preket. Kjo është thjesht sistem referimi. Sistemi referimi nuk është gjë e gjallë, nuk është gjë e prekshme, as frymore, as ideore, s'është asgjë, është sistem referimi. Është një sistem referimi, është një vend, një zonë, një pikë, një drejtim, si më të thamë. Nuk ka gjë reale, ose harku iluzioni optik që bën atmosfera e tokës në qiell. Është iluzion optik, është një rreth. Merr një xham zmadhus, ai bën atë reflekset e veta xhamit zmadhus. Shumë është atmosfera, një xham zmadhus. Jo prej xhamit, prej ajrit. Dhe krijon këtë harkun, kurbaturën, si bën xhami, xhami zmadhus. Dhe njeriu duke qenë dot në ajër këtë gjë, do ta bëjë diçka konkrete, të prekshme fizike. Çfarë bën? Është firmamenti. Është objekt, është detaj, është një diçka sipër. Normalisht nuk është gjë, është thjesht një iluzion.